Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Dje realisht ishte ditë për jetimit e një ditë më parë që ka ndodhë dhe partitë politike sikur e kanë kuptuar se duhet me njëherë të fillojnë fushatat. Por kanë mbetur diçka pa u sqaruar. Pa u sqaruar edhe pse u bashkuan Partia Demokratike dhe Lidha Demokratike dhe pse u prishin Partia Demokratike dhe Lidha Demokratike. Po themi u prishin, për arsye se në një variant tjetër kanë mundur shumë lehtë me marrëveshje të kryjnë të gjitha procedurat e një, po themi, marrëdhënie politike. Dhe për të kuptuar, janë dy njerëzit ndoshta kryesor, jo për faktin se kanë marrë pjesë në gjithë procedurën e shturjes se marrëveshjes, por janë këtu për të sqaruar se janë më të thirrurit të dy partive, Partisë Demokratike dhe Lidhës Demokratike. Nuk janë përballë njëri tjetrit, për arsye se në jetën e përditshme dhe në jetën dukagjina se janë miq, por janë të obligueshëm që sot të përballen me të gjitha argumentet të cilat realisht i kanë përball vetes dhe përball shikuesve. Sonte është Haredin Kuçi, në ngryttar i Partisë Demokratike, dhe Kujtim Shala, antari kryesisë së Partisë Demokratike. Mirë se erdhët. Pyetja që nisë më njerë për të vazhduar pastaj, zoti Kuçi, pse u bashkuan Partia Demokratike dhe Lidha Demokratike me 2014 pas një përvoje të, po themi, të 2010-s, të cilën realisht atëherë kryetari i atëhershëm i Lidhës Demokratike dhe kryetari i shtetit i patëlshuar gjitha ministritë dhe e patëprish koalicion. Faleminderit, unë mendoj që e para dhe përshëndes edhe zotin Shala këtu, ne jemi qëllim sonte ndoshta të japim një sqarim vetëm për ato që ka ndodhur, pa më shumë për ato se çka pritet të ndodhë kuptimin pozitiv të vendit. Në vitin 2014 ne jemi dëshmitarë si ka qenë ajo kohë një lloj kufizimi të ndërtimit të institucioneve demokratike, pastaj disa veprime të tjera dhe kemi ardhur në një përfundim që atëherë me vedije të plotë Partia Demokratike e Kosovës me vullnet demokratik ka qenë për koalicion me Lidhën Demokratike të Kosovës, dhe duhet ta them që edhe sonte nuk mendohemi që kemi bërë koalicion në vitin 2014, mendoj që ka qenë koalicion i mirë edhe për nevojën e vendit, ka shtensionuar situatën e ati kufizimi, po e që e për ngarëshë politikë që e ka definuar dikush, dhe mbi të gjitha ka bërë hapa që kanë qenë rëndësi për Kosovën. Historia politike e Lidhës Demokratike dhe Partisë Demokratike që nga vitin 99 në tutje, unë dhe të është më shumë histori e bashkëpunimit se sa konfrontimit. Edhe në vitin 2002-2004... 10 vite këni qenë bashkë. Po, dhe unë më ndërë që kjo ka qenë një pjesë e shtëndërtimit, ne kemi bërë një histori të Kosovës, nëse mbyllet të them, kemi bërë historinë e pavarësisë, të shtëndërtimit të Kosovës, të shtensionimit të situatës, dhe unë më ndërë që edhe emocionit djeshëm nuk është përfundimi një bashkëpunimit të tilë. E bashkëpunimin në mes të dy partive politike në vend, në këtë rast kryesoret për vitet e tona që pritet të jenë edhe në të ardhmen, nuk është bashkëpunim i papritshëm në shtetet e reja, në vendet ku është shtetëndërtimi në pyetje, në vendet ku demokracia ende e brisht, në vendet ku ende edhe ligji ka nevojë të përmirësohet, në vendet ku integrimet evropiane duhet të përshpejtohen dhe në hapat e mëdha të cilët kërkojnë shpeshherë konsenzus. Po e quajt më të madh kombëtar se sa që mund të jetë gjerë të një vota. Unë jam i bindur që veprimet e deri tanishme kanë qenë të justifikueshme. Po ashtu, jemi bindur që vitet e kaluara kanë qenë vitet e bashkëpunimit, të respektit të ndërsjellë, vitet që kanë sjellur gjërat e mira Kosovës, në një moment është menduar që mund të ketë dinamik më të shpejt, politik bërë më të madhe. Viti 2014 nuk ka filluar shumë lehtë, po e quaj, sidomos që shohim vitin 2014, pastaj ngjecet që kanë ndodhur në kuvendin e Kosovës, gazet lëshjellë do ta quajë një opozitë jo konstruktive përballë zhvillimeve demokratike, përballë funksionimit të institucioneve, por për sa kemi qenë bashkë në institucionet, dhe po e them edhe sonte, nuk kemi penduar, dhe dyta duhet të them që për në asnjë moment nuk kemi pasur mos respekt, qoftë personal, qoftë institucional, dhe kemi funksionuar mirë. Edhe ditën që kemi vendosur deri në përprishjen, më një herë shkojmë mas kësaj pse përprish. Unë mendoj që kjo ka qenë arsye dhe arsye ka qenë plot. Nuk bëjmë në politikë të inatit, me thonë 2010 ne kemi bërë kështu, edhe sot nuk bëjmë politikë të inatit. Partia Demokratike e Kosovës i vjen në rand të parë interesat e vendit, pastaj interesat e subjektit politik që i takojmë. Edhe ne mendojmë që edhe në 2007
në 2002, në 2014, ndoshtë akume ditë, në 2017, nëse përputhet interesi vendit, përputhet interesi partive të në respektive, ne nuk jemi kundështar apo oponent kuptimin e ideve politike, por nëse ide që më shumë përbashta, se sa të që në dalojnë, nëse bashkësia jonë, ose bashkëpunimi jonë e vend, interesin e vend dhe leviz për para, në besë që ka shumë procesi që s'mund më i bo vetë, unë jemi bindu që edhe sëtë, endës që në bajgjë zgjede, dhe në banë edhe një vitë, ka disa procesi në Kosovë që asë njëra për njështë nuk mundet më i bo vetë. Edhe ashtë ma pak nuk mund t'i bejt dikush tjetër nëse këto dy parti politike jo në reagimin e pamashëm. Ne kemi pasu legjisht të të formuse, besë dy partit politike, është e vërtet që jemi konkurente parë, edhe kur kemi qenë kuvend, unë e them edhe në vitin 2008, për ezamë, në një debatimin kuvend Kosovës, kam thonë, jemi aliatë sëtë, por jemi edhe oponentë sërë që ma në zgjede në Kosovë. Po ashtu du them, tani mund të jemi oponentë e parë, se zakonisht gara është këmë të parën dhe dytin, edhe unë besoj pas zgjedeve, du të shofim të interesi vendit. Aje që ka du them është që bashkëpunimi ka qenë korrekt, ka qenë i sinqert, ka qenë i plot, e kemi pas dëshirë dy palë, besoj edhe vendit që të punim edhe më shumë, por aje që ka po e përsërisë që Partia Demokratike e Kosovës me vullnet të plot politikë në 2014, si ku të përsërit i prapë 2014, me sigurit dhe të keshëm të njëjtin vendim. Falem dhe. Vëzë Shala, e njëjta pyetje? Unë mendoj që si koalicion ka qenë atipik. Mendoj si atipik, sepse është vërtet ka qenë koalicion i dy kundërshtarëve të pari dy kundërshtarve direkt edhe ideologjik edhe politik, sepse ka një histori bashkëpunimi, mendoj të gjatë po të rej, sepse janë disa vite nuk ka më shumë pas luftës në Kosovë, por ka diferenca sa i takon në natyres ideologjik edhe politike të dy subjekteve që buron nga gjeneza me tyre dhe nga filiacioni që manifestohet si sjellje politike. Koalicioni vitit 2014 ka ardhur si pasoj më shumë akteve, po besoj që në gjenezë të saj ndodhej pamundësia implementimit të marveshës e lidhës demokratike të Kosovës me partit e tjera, në partit opozitare në saksish, me cilat ne patëm krijuar një shumicë parlamentare absolute. Besoj që këtë, po, përfundimisht e zhveri opinioni vendimi gjykatës kushtetuse, e cilat të herë paradoksalisht thoshte që një shumicë parlamentare, një shumicë absolute parlamentares, mund të qeverisë në një republikë parlamentare. Në anën tjetër, kështë një vullnet të lidhës demokratike të Kosovës që të qeverisë dhe të udhëheqë, pavarësisht arsyes, pavarësisht faktit që zdoli e para. Por, koalicioni s'është ndërtuar mbi bazën e parimit të bashkëpunimit para prakë. Është, ose ta quajtë një histori e partneriteti, por është ndërtuar mbi bazën e një programi politik, dhe ne kemi insistuar shumë atëherë që të kemi një program politik ose me sakt një program pune me të cilin do të mund të bëjmë punë konkrete dhe të cilin s'do të mund ta cenon të shkalla partneritetit, sepse ne kishim parasysh dallimet dhe faktin që jemi kundërshtar të parë. Unë besoj që kjo ka qenë pak a shumë situata, kjo është historia e këtij raporti e kësaj marrëdhënie dhe është e njohur, është e shpjeguar dhe është diskutuar shumë gjatë këtyre viteve. Po edhe një herë e theksoj, kam patur atë mendim para se të bëhej koalicioni, gjatë gjithë kohës sa kam qenë dhe antari qeverisë dhe sot që ka qenë një koalicion atipik. Zate, që vetëm një fjalli, për bëjmë pak, më interesant. Më do të thamë që Partia Demokratike, pas atyre ndryshime, për e thamë, edhe pas vendimit, akë gjykimit gjykatës kushtetuese, kemi pas edhe varianta tjera, edhe oferta tjera. Dhe ne me vedije, kemi zgjedhur lidhjen demokratike. Dhe më thamë, nuk ka qenë, e kemi harmonizu programin, e di që kemi qenë bashkë edhe në atë procesin e hartimit apo të fuzionimit, po qytë programit e partive politike, dhe unë mendoj që në atë ku, i shdo variant tjetër, një kemi menduar, dhe unë besoj që edhe koha ka mujtë me në adhon drejtë, besoj edhe ju, në një nga tres, po e them, të ma shumë subjekteve politike, duke mos më huar aktivitetin e tjerve, do të ishte vështie që të kalion proceset se situata
6 mujor, e kryen një logik të inatëve. Dhe kur e them të inatëve, ka reflektu pastaj, edhe pse ne kemi qenë dhe besoj kemi bërë mirë që kemi qenë të përmbajtshëm, pastaj me ndërtimin e institucioneve të reja, u ndërtua inati i partive që mbetën në opozitë përballë Ne është në veçanti për balë lidhës demokratike të Kosovës. Por po e them që bashkëpunimi edhe në kohën kur ka qenë në opozit, edhe në kohën kur ka qenë në Zoti Mustafa kryetar, bashkëpunimi që ka qenë me dialogun, bashkëpunimi që ka qenë me veprimet e mëdha, ka qenë i plot. Dhe a i ka qenë i para përgaditje po e quj për një veprim tjilë. Prapë po e them, edhe në periudhën që do të vijmë, ne jemi koshient, do të punojmë që dalim partia parë politike në vend, por do të punojmë që pas zgjedhjeve të jemi ata që rrim stabilitetin e vendit, që kryjmë punë me rëndësi, dhe janë disa punë me rëndësi për vendin, që cilët do pozitë që mund të jemi, ne ose ju, pozitë ose opozitë, prapë ka nevojë për një bashkëpunim. Dhe këtë bashkëpunim nuk e thejmë. Do të jemi oponë nësër që mos zgjedhet, por ajo që ka du them, nuk na ka mbetur në dorë 2014-ta, Për 2014 ka qenë rezultat pozitiv. Unë përmend vetëm një fakt. Me 14 shkurt të vitit 2014, ne kemi pasur një takim kur kemi vendosur të mbajmë zgjedhjet me 8 qershor vitit 2014, ku ka qenë edhe kryetari Mustafa, edhe zoti Beqir dhe zoti Gashi, ka qenë presidenti aktual dhe unë. Dhe ne kemi thonë po shkojmë zgjedhje, ne kemi bërë kërkesë. Po shkojmë zgjedhje dhe kemi thonë po ashtu, nëse ne dalim të parë do t'juftojmë juve. Nëse ju dalni të parë, është drejtë ju na ftoni apo jo. Në më thë nuk ka qenë dhe që në kam bjetur në dorë me vedjet pljot. Dhe unë po ashtu du thëmë që gjykimi i gjykatës kushtetuse e ka lecu procesin. Edhe brenda LDK-s, edhe brenda PDK-s, po edhe brenda skenës politike. Pse po thëmë e ka lecu procesin, se edhe aja kohë ambientit politik. Edhe e që përbashkët, qoftë aty që ishim brenda vlanet, qoftë neve që ishim jashtë vlanet, e krijoi logikën që nuk funksionoi gjëra shumë lehtë. Dhe unë jemi bindur që mirë që ka rezultuar me një bashkëpunim të tillë edhe sot. E unë e di që emocioni, nuk ka qenë emocion kundër LDK-s, dje, ka qenë emocion edhe kundër nesh. Edhe ne kemi hekur pjesën e qeverisë, edhe ne kemi hekur kryetarin e kuvendit, edhe ne kemi hekur deputet që kemi më shumë se sa lidhja demokratike, por ka qenë emocion për të ecur përpara. Ajo që ka duhet të me mira kryesorë që shembull do duhet besoj ta përsërisim. Shembull është në Kosovë, një demokratike ndërtohen, po edhe mund të them shkohet në zgjedhje. As nuk u bë me protesta, as nuk u bë me Unë e di që ku apezon me kuvendin, në një ku me gazë e lëtsjelës, ka qenë ambient po e qu i pa durushëm, si që kishë për neve që kemi qenë pozit, a ja vlerë me shku në një kuvend, kur ne kemi pas të pas sigur të sigurin fizikët unë, a ja vlerë me bashkëpunu, po e zonë me funksionu, në një kuvend, për punë të mdo, kur ne kemi probleme, dështë edhe, po e themë marëm CNN ose BBC e dilemë negativ. Ka qenë mirë që nuk jemi dëshpru për baldonës, kuptimin që me thonë po shkëm zgjedhje, dhe s'kemi kryu precedent. Kemi kryu precedent të emocionit që një kushtetuta. Dhe po e them prap, nesër me qenë në qeveri, kush dhe që për emocionit i bon votat prapë demokratike. Zotë, këtë e po? Besoj që kjo është biseda jonë dhe kështu vetëm mund të relativizojmë. Unë nuk jam i sigurt për variantet e tjera të Partisë Demokratike të Kosovës, po ju nëse keni patur variante, to kanë qenë variante tuaja. Unë përfaqësoj LDK-n dhe unë po flas për pozicionin e LDK-s, saj ta kanë dhe s'mund mbetet një parti e kësaj natyre në dorë askujt. Saj ta kanë mocionit pa tjetër që është një mundësi kushtetuese, pa tjetër që në rast caktuar është edhe një dalje, por unë besoj që biseda jonë është pikrisht mocioni si fakt, sepse ka ndodhur në skemi pse diskutojmë nëse është demokratika apo jo, nëse është kushtetuese apo jo, është çështje e qartë, por partnerët e deri djeshëm përpiqen që të sqarojnë dhe të kuptojnë arsyet pse ndodhi. Ne kemi patur një marveshje politike para se të bënim programin e qeverisë, programin e punës sonë të përbashkët dhe marveshja politike përcaktan dhe kornizat e partneritetit dhe cilës politike dhe për te i sajnë ndërmjet partnerve. Në një pikë të veçantë kemi saksuar atëherë që dy partnerët e koalicionit, dy partnerët kryesorë koalicionit nuk mund të përkrahin mocion kundër njëri tjetrit. Fakti është ky, që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës votoi kundër mocionit, kundër qeverisë, pjesës cilës është vetë, me një abstenim, me një përjashtim që është një votë abstenim. Dhe unë besoj që ju sot, si
njeriu i parë i Partisë Demokratike të Kosovës në qeveri dhe si përfaqësues politik i saj, do duhet na thoni arsyen pse. Do thonë pse u shkel marrveshja, pse u shkel ajo pikë që kishte parasysh dhe mundësinë e emocionit dhe donte të eliminonte me një arsye ose për një shkak të vetëm që mund të garantohet puna koalicionit që mandati të jetë kushtetues dhe të përfundohet. Unë këtë s'kam arritur ta kuptoj nga bisedat që kemi patur në kohë në fundit si partner të koalicionit, as nga deklarimet e djeshme në kuvendin e Kosovës, as nga qëndrimi politik përgjithsisht, as nga qëndrimi i kryetarit Partisë Demokratike të Kosovës, i cili djen kuvend s'ka folur fare, po pastaj ka postuar një video, të them të vërtetën nga asnjë deklarim i Partisë Demokratike të Kosovës. Unë besoj që kjo është çështja themelore, sepse ju det keni parasysh që me votimin e mocionit të opozitës, cilin normalisht që s'do të mund rëzënte qeverin pa votat e Partisë Demokratike të Kosovës, kam frikë që është provuar edhe njëherë një konstruksion politik kundër Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka diferencuar forcat politike kuvendin e Republikës e Kosovës, por shpresoj jo dhe në skenën politike, në një krah të gjithë dhe në një krah Lidhja Demokratike e Kosovës. Kjo dje bëri që diferencat dhe profili LDK-s duket më shumë se sa i gjithë të tjerëve. Besoj që ne këtë situatë duhet të sqarojmë, sepse kjo ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe, jo vetëm për faktin që urzua qeveria, që u përkra mocioni opozitës, por dhe për raportet politike dhe raportet e bashkëpunimit ndërmjet dy subjekteve kryesore politike. Po nëse më dhe jo dështë edhe për hirtë opinionit, po dhe për hirtë të ujnë, dhe besi që... A bërë një pytje shtes, unë vetëm të japë një sharësë. A kini pas... Bëse në drejtim për shkëtë për tja gjithë. Kini pas kontakte ma herët për të sharuar këto? Ka një histori politike kje qështë emocionit, nuk ka qenë një aksidental. Dhe duhet të jemi të kujdeshëm një si Parti Demokratike, ndoshta të sharu ma mirë për opinion publik. Por jemi lëndu raportet asë njërzore. Duhet them që kemi pasur disa takime me kryetarin e LDK-s zotin Mustafa, pas edhe me delegacion LDK-s që ka qenë edhe zoti Aki Rukova, Agim Veliu, Lutfi Aziri, Lutfi Zharko. Vashtisht Lutfi Zharko dhe zoti Rukova janë ndru, edhe në nivel të kryetarve, edhe në nivel të nënkryetarve, dhe kemi biseduar për gjitha opcionet. Edhe kjo ka qenë po vendosë mocioni, mas që vendosë mocioni edhe dy net para se të votohet mocioni. Kemi dashur të shkojmë me marrveshjen, kemi lutur, po e them, Lidhën Demokratike, në këtë rast të kryeministrin, që shkojmë me marrveshje po e caktojmë bashkë. Për afrim ynë ka ardhur 3 muaj. Ne kemi ardhur që brenda qeshurit të marrë zgjedhjet. Lidhja Demokratike ka ardhur me propozim që 7 orë eventualisht deri në 9 orë të marrë zgjedhjet. Nuk kemi pasur dallim a duhet të shkohet zgjedhje apo jo. Kemi pasur dallim në pikpamje kohore. Dhe arsyeja kryesore që ne kemi insistuar për marrveshje, ka qenë edhe pika që përmendët ju, po ka qenë edhe korreksia përballë partnerit. Për ne kemi thënë vazhdimisht, e kemi thënë edhe kryeministrit, nuk do ta befasojmë. Ja kemi ftuar edhe ditën e mbrëmë, po e them pse. Logjika ka qenë që kemi fituar një situatë që kemi menduar dhe besoj jo vetëm ne. Kemi menduar që situata nuk po them që ka qenë e keqe në Kosovë, po kriju një ambient të pashpresë. Edhe ne menduam që është një refresh, një ristartim i ri i skenës politike. Të gjitha takimet i kemi përmend, ju kemi thënë në takimin e fundit me nënkryetar, ku ka qenë zoti Veliu, zoti Haziri, zoti Zharku, nga ana jonë kam qenë zoti Hoxhaj, zoti Krasniqi, edhe pastaj në nivel kryetarë, me pastaj në takime me partnerët tonë ndërkombëtar, kemi kërkuar të dalim me marrëveshje dhe mocioni do të binte në pikën 0. I kam thënë edhe publikisht edhe në takime të brendshme, nuk kem pas dëshirë asun personalisht, e as po të ketë shkojmë me mocion. Logjika ka qenë shkojmë një marrëveshje, edhe marrëveshja ka qenë për 3 muaj. Këta 3 muaj ne kemi thënë dhe unë sonte e kam bindjen. Korriku dhe Gushti nuk prodhojnë politikën në Kosovë. Korriku dhe Gushti nuk prodhojnë performancë më të mirë qeveritare. As kujt, kushdo që kemi qenë qeveri apo dikon. Korriku dhe Gushti janë më shumë muaj të pushimeve dhe nuk mund ta kuptonim arsye pse duhet shkojmë shtator, se kemi marrë çarimin. Po e them sinqerisht se kemi marrë çarimin pse duhet shkojmë. Përshtatimisht përgatitjeve të brendshme partijake. Se për këtë marrëveshjes, ne kemi njoftuar me ko partnerët. Por po ashtu duhet të them, kur në një vend
shohet shifet që gjërat nuk po lëvizin ashtu si duhet. Edhe kushtetuta ndryshon me marrëveshje. Celat gjëra. Dhe un po e them në momentin e caktuar, ne kemi fituar përshtypjen që vendimmarrja, dinamika, oni kum që të vish dy çështje, aty brenda tyre mund të jenë bllokë. Vendimmarrja në vendin tuaj për çështjet më, jo vetëm qeverisën, qeverisë ka pasur të lëshë kuptimin e vendimmarrjes. Në kuvend, ju e dini që gjardhet në veta, keni pasur mandat kuvendin. Po që ndodhi shpërndarje për 1 minutë. Si pasoi? E kemi lut kryetorin LDK-s sa shkojmë bashkë shpërndarje. Qysh kemi shkuar në vitin 2000? Shikoni, në vitin 2014 kemi shkuar me shpërndarje të kuvendit. Ne kemi qenë qeveri. Ju keni qenë në opozitë, s'kemi bënë emocion, kemi thonë na shkojmë dhe kemi shpërndarje. Ju e dini, ka qenë ofertë e jona dhe më e ndershme. Për gjithë skenën do të ishte një vetë shpërndarje. Nuk ka asnjë dilemë. Në anën tjetër, ne secili duhet ta pyesim veten, nëse kjo skena politike po mendon që duhet shkuar në zgjedhje. Për shi partitë shqiptare dhe jo shqiptare. Pastaj duhet të themi çka ka mbetur që nuk duhet shkuat. Ka thonë, unë ka ndodhë në një rast, më kanë pyetur pse duhet shkuat në qeshor. Kam thonë pse në shtator. Vetëm me pas gjetë një argumentim. E dyta, neve që 2 vite gati, ne kanë shkuar në kuptim të inercionit pas politikave të prodhuara nga opozita. Edhe kur ka shku po e zëm kryeministri me vendos një gurë themel, pyetja ka qenë çka u bë me demarkacion asociacion çështje pa lidhje. Dhe ajo që ka qenë më rëndësi për ne. Jos janë pa lidhje. Po e quaj ja kanë hub temën, ajo që ka qenë më rëndësi. E kemi parë që kemi një vetë stagnim. Ashtu kemi menduar ne. Mund ta kemi menduar pozitivisht, negativisht, pasojat politike mos secili. Dhe kemi parë që nuk ka një mundësi për të vizë matutje. Kemi bërë votë për demarkacionin, edhe me ndërmjetësimin ndërkombëtar, edhe me presion pozitiv po e quaj. Por prapë po që nuk ka gatishmëri të plot, nuk i them 100% veç LDK ka përgjegjësinë. Por po që një lëvizje e tillë, ne po mendojmë se mënyrë freskim skenës politike, duke përfshirë partitë respektive, duke përfshirë deputetët të Kuvendit të Kosovës, ke menduar që do të ketë një gjallëri lëvizje pozitive për vendin. Unë mendoj që këtë mendim aksidentalisht po themi bashkë me gjitha subjektet tjera politike, por unë me gjithë atë mendoj që Partia Demokratike ka qenë fair, ka qenë korrekte dhe biseda, s'poku 10 biseda, para prakisht i kemi bo, para se më shku në emocion. Kujtëm? Që është kjo që marveshja jonë themelore, se nje emocionin. Dhe pse, sepse në thashtë që të garantohet mandati kushtetues si praktik dhe si mundësi që të punojnë. Qaj është një konstruksion është e qartë. Unë pyta për arsyen nga kjo që thoni ju, mund të kuptohet që arsyja është data e zgjedhjeve. Dhe ju po e lidhni me dy të çështje që po e quni çështjet më dha dhe vendimet të më dha. Unë nuk besoj që edhe një reformatim i ri i përfacimit politik në kuvend të skenës politike të Kosovës do të mund prodhoj zgjidhje tjera. Nëse ju doni që ne të shtynim çështjet e mëdha si çështja marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi dhe e mendoni si pengesë themelore LDK-n, duhet ju rikujtoj që ju si njeriu kryesor i PDK-s në qeverinë e Kosovës keni qenë kundër dhe paradoksalisht keni kërkuar konsenzus. Unë se di si mund të ndërtohet konsenzus kur vetë je kundër. Problemi është që çështjet e mëdha janë të mëdha dhe janë të rëndësishme dhe ne duhet të zgjidhim. Besoj që kjo çështje ka qenë për te e fuqisë koalicionit, ka patur kundërshti brenda koalicionit, sidomos në grupet parlamentare dhe kundërshtim të drejtë për drejtë, por ju e dini që gjithë opozitën e keni kundër. Pse shtatori? Sepse jep më shumë mundësi që zgjedhjet përgatiten. Ne nuk keshim një situatë urgjente. Këto çështjet mëdha, sa do të mëdha që të jenë apo sa do të vogla që të jenë, nuk do të mund të zgjidheshin për kaq pak kohë. Dhe unë nuk besoj që procesi, do të mos flasim për rezultatin e 11 qershorit, do të japë zgjidhjet. Do të jemi aty pak a shumë ata që ishim se kam fjalën si persona apo si funksion dhe do të kemi përpara problemet e vjetra.
është e vërtet që ka patur takime dhe biseda, dhe është e vërtet që Lidhja Demokratike e Kosovës ka refuzuar që të pranoj që ne të kemi një marveshje që të bëjnë zjedet qëshorë, sepse këshim një marveshje tjetër, që të qojnë mandatin deri në fund. Po pra, dhe jo thash arsyen, që zjedet, sepse 2 muaj, japin më shumë mundësi që ne të përgatitemi, s'keshim dhe një urgjencë. Do të thotë, pse zgjedhjet po i bëjmë në qershor, nuk besoj që kjo ngutit do të prodhoj efekte shtesë, cilat do të ndikojnë të çështje themelore. Në shtator, kur do mbaheshin zgjedhjet në fund shtatorit, apo kur i keni para pa që dhe të mbahen zgjedhjet lokale dhe edhe qendrore bashkë, apo vetëm janë me sot që, që ta kemi janë diskutuar të dy. Kundërshtimi ka qenë që mos të mbahen të dyja zgjedhjet bashkë. Janë diskutuar të dy variantet, do të thotë që të mbahen bashkë ose që të ketë një diferencë për shembull një muaj ose më shumë ndërmjet të zgjedhjeve. Do të mund të lëviznin pak më afër, do të thonë pak më afër ndaj zgjedhjeve nacionale, sepse zgjedhjet lokale janë të përcaktuara me kushtetutë dhe dinjen afër. Si sqarim, të lutem, më shumë është si sqarim. Sikur po flas me logjikën tash kushtetuese, sikur zgjedhjet të mbaheshin në shtator. Atëherë kjo i bie që zgjedhjet lokale të shtyheshin, se qeveria s'do të mund të formohin jo, në një kohë shkur. Jo, po gjithmonë ka një qeveri në detyrë, si na që jemi tani, deri sa të vi qeveria tjetër. Por unë kam, po përpiqen të jem esencial dhe të mos flasë gjatë. Dhe besoj që është rëndësishme që Zoti Kuqit na thotë, nëse ky si njeriu i dytë i qeverisë ka patur vërejtje në punën e qeverisë, lidhur dhe me këto procese, qoftë në punën e kryeministrit apo të formacionit Lidhës Demokratike të Kosovës, qeverinë e Kosovës. Të bëj kështu, ndoshta dy sqarime që përmendën zoti Shale dhe kam nevojë që t'i jap para, duhet të them që përgatitjet janë për gjitha subjektet politike njëjtë. Patjetër. Do të thonë nuk janë për PDK ndryshe ose për LDK. Ne do të jemi më pak të përgatitur se sa në shtator. Veç do t'ja kemi, po vetëm do t'ja keshim humb Kosovës një 3 muaj, duke mbetur në një vend. Çfarë zgjidhje do të japni ju? Edhe ne kemi menduar që qershori. Çfarë zgjidhje do të jepni ju për çështjen e demarkacionit? E tash do ta them se për këtë qendrimit tim, unë mendoj që unë kam qenë një negociator. Se pata si qendrim personal, po si njerëz që keni funksionin kryesor. Edhe funksional, edhe personal qendrimi dhe politik. Jo, s'më intereson personal. E përmendet që tha ju keni qenë kundër, tash mos e përmendet personal, duhet ta them. Jo personal, si thash si njeriu kryesor i Partisë Demokratike të Kosovës, qeverinë e Kosovës. Po absolutisht. Do të thonë funksion, sepse si ndrem personal s'm intereson. Por si funksion, unë po e them që e kam pas bindjen e plot se nuk janë shfrytzuar gjitha mundësitë. Cila? Pse po e them? Unë kam qenë takim dhe nuk do t'i zbuloj të gjitha. Me të gjitha ata që kanë qenë aktorë në demarkacion. Po e them edhe sot publikisht, nuk i kanë shfrytzuar gjitha mundësitë. Dhe nëse ka nevojë i them gjitha. Po pra, kam qenë takim edhe me kryeministrin. E rëndësishme është fakti që njeriu kryesori PDK-s qeverinë e Kosovës ka qenë kundër. Kjo është fakti. Dhe unë do ta them kështu, pse se unë kam qenë në një takim ndër tjera me kryeministrin e Republikës së Kosovës dhe të Malit Zi, kur kryeministri i Malit të Zi ka hapur ndonjë mundësi për ndonjë korrektim. Po. Dhe ne se kemi shfrytzuar. Pse? Nuk e di pse. S'ka qenë dorën time. Pse? Dhe duhet ta them po ashtu. Çfarë do të thotë korrektim pse se përdorëm atë mundësi? Unë nuk e di, duhet të pyet një, ndoshta më me pyet kryeministin, më ardhmë të treguar. Unë s'kam qenë në takim dhe se di këtë bisedë. Unë po e them, dhe nuk po e them vetëm kryeministin, gjithë. Meqë ju keni qenë aty, keni qenë si bashkëpunëtor i parë, për partner. Bilu duhet të them që e kam dhënë në propozimit me shkrim. Shumë mirë. Jo vetëm me thon kot, po kam dhënë propozimin me shkrim. Shumë mirë. Edhe te kryeministi, edhe te presidenti, edhe te kryetari i kuvendit. Po ky është qendrim personal. Unë po flas për funksionin, tuaj. Thot keni qenë kundër si funksion dhe kjo është çështja. Dhe me që keni qenë kundër, dhe thoni që është dashur të vendosës sepse është një qështje madhe dhe duhet një vendim i madhe i vështirë, cila është zgjidhja që do t'jep një që zgjidhja është. Unë me qenë kryeministën, edhe kësha kalu, edhe kësha refuzu dhe kësha qenë arbitrash. Po se kësha mojë dy vjetë në zyrën time, cilën do vendim? Qa do të thotë kjo, edhe kaloj edhe se kaloj edhe dërgojnë arbitrash. Është tepër konfuze. Po them një vendim e kësha marrë. Cilin? Cilin do? Cilin do vendim nuk e kësha mojë sirtar. Cili do edhe kuvendi si do të vendosni një kryeminist i cili vetë është kundër?
Sun sa kuptoj. Atëherë revidoj, e qenë arbitraj. Si të në arbitraj? Si shumë li ata qenë kuvend, bje për kuvend shkën arbitraj. Se së bërë ata? Jo, unë e zdipë, se së bërë, se së këmë qenë akteri kryesor. Për ndryshe... Këni që njeri u kryesor... Zidhi i kësha në... Njeri u kryesor i partnerit koalicionit, i cili thot që pjesa tjetër e koalicionit të blokoj procesin e vendimarit. Jo, unë më ndoj që blokimi një edini që keni posë dhe për veprim, të ashtu du me dojnë plan personal, por unë duhet a thëmë që ju keni posë probleme edhe me qeverisin funksionim, edhe me deputet në raport me qeverin. Dëmë thonë keni vrejtje për qeverin. Jo, unë kështu duhet... Dhe për punën e qeveris. Jo, nuk jam unë në raport, atë a thëmë kështu. Unë nuk jam tip që ku këmë punu e shaj pastaj. Jo. Absolutisht. Po flasë për vrejtjet, për vlerësimin, në fund fundit se vlerësani dhe punën tuj dhe funksionin tuj mrenda qeverisë Kosovës. Unë në moment, unë jam shumë i knoqë personalisht me sjellet personale dhe me qëllësit që kam pas. Absolutisht nuk e kam asnjë vrejtje. Edhe nëse kam pas diçka. Po pra. Edhe nëse kam pas, dhe mund të kem pas, unë i kam thonë katër sy. Dy gjëra që unë besoj kam qenë jashtëzakonisht korrekt. Unë dhe PDK-ja. E para asë një moment s'kemi dhonë mundësi të dualizmin qeveri. Pse po e them? Nuk kemi dashur të japim mundësi që janë dy qeveri. Besoj që këto e keni vrejtë. Edhe e dyta, duhet them që ministrat që nga onë, edhe të ministrat e PDK-s kanë qenë korrekt, po e së kanë qenë të LDK-s, besoj në momentet saktuar dhe më shumë në raport me kryeministrin. Ne vinë institucionale, e kemi respektu edhe për asë të punojmë një njërë, respektujmë të të një. S'keni vrejtje, së është problemi qeveria, pse votot mocionit? Dinamik nuk ka posër. Dinamik për shfarë? Dinamik në vendimore, ju dini vetë. Cilën vendimore? Qikoni. Po së mund vendosim na për qështet për cilat jeni kundër edhe ju. Si funksion, pra, se di se mund vendosim. 100.000 vendimi dinamik. Cila? Qikoni, ne kemi mërë ndjede të qeveris, dhe në duhet atëm po ështu, nuk duhet atë qështë pionë personal. Dinamika dhe prodhimi politika i ka mëngu këti vendi. Edhe me ju e këmë diskutu disa ere. Edhe me partnerët ju koalicionet, me Zotin Veliu, Zotin Azit tjeret. A ka mundësi mi dhënë dinamikë? Unë ju kërkoj që t'jeni shumë konkret, sepse do t'jetë shumë e dobishme. Ja, nuk besë. Jo si etiketim, po që ta kemi qartë për shfarë për flasë. Por dinamika ka qenë, nësë më ljota them, t'ashtë spëdu me dënë ata, ka qenë ku me emru dikën, për e dinamikë më të modhe në qeveri. Do me thonë, keni vrejtje serioze për punën e qeverisë? Ja, unë e kam vrejtje për disa ministra. Keni apo s'keni? Jo, kam për disa. Por unë e të për tash, do t'jete pas i qëtë për mjetë ashtë në në kebërinë. Cila do t'jetë zgjidhja për qështjet themelore? Cila t'ju mendoni që ka munguar vendimorja dhe fuqia për të marrë vendime? PDK-ja ka guximi marrë vendime. PDK-ja ka marrë vendime. Zgjidhja cila do t'jetë, se i guxim shumë jam edhe unë. Nuk dallon për qështet e mëdha me qenë pozit apo në pozit. Njeve në ashton që LDK mos me konë pozit, e dallon qëndrim për qështet e mëdha. Unë po kërkoj zgjidhjen. Zgjidhjen do t'i bëjmë gjitha qështet duke e mërë përgjithsi. Unë mund të pranoj me kusht argumentin që e për njup, unë po kërkoj zgjidhjen. Me që thoni që u bë për këta, dhe s'ka të bëj me ambicjet e njerëzve brenda PDK-s, dhe s'ka të bëj me raportet me partnerin e koalicionit, por me zgjidhjet, cilë është zgjidhja? Cili dhe që është politik? Në këndë të zgjidhni? Me ju? Dhe si? Me gjithë ata që inë kuvendin e Kosovë? Po të gjithë aty ishim, se si zgjidhën? Apo se kishin seriosisht? Se kishin partnerët e koalicion, se kishin seriosisht. Në me thonë ju keni vrejtje. Më rëndër, jo problemi vrejtje, më s'ma qëtë. Po s'fë ju kuptojës, nuk... Po më përdu me thonë që vetë kërëministë ka posë vrejtje në grupin të i parlamentarë. Po vetë ju se keni votu kërëministë. Tash po flasin për grupët parlamentarë. Po edhe ne kemi posë vrejtje gjartë të një votë. Ne kemi patur 5 deputet kunder. Jo, 5. 5 deputet kunder dhe 2 abstenime. Kjo është fakti. Unë duhet të them një fakt. Jo, pa të dje, minus një vot abstenim, gjitha kunder qeveris uj. Unë duhet të them një fakt. Dhe kjo është fakt. Pa u votu, nuk e di sa kanë qenë kunder. As nuk hime për edukime. As përmendoj për demarkacion. As nuk e di sa kanë qenë një për, as kunder. Unë s'po flasë për atë qështje. Dhe unë nuk hi për deputet. Folet për qeverin, për votën, për krijimin e qeveris, kanë qenë 5 deputet kunder dhe 2 abstenime. Kjo është fakti. 30% gati i bjënë të dëkës. Sa i bjënë 35 nga 36? Sa përsemët? Kunder qeveris? Shikon, jo e ka qenë qëndrim politik. I qëndrim politik i kujt? Me votu qeverin e kemi qëndrim politik i kujt? Qëndrim politik i kujt? Pse si bët një orë partnerit koalicionit që do të votoni mocionin? E kem njëftu, unë e kem njëftu. Kur? Dje. Në seancë, mas e rëdhët aty? Po. Sërë serioze. Po që të e kemë orë vendimit? Sërë serioze. Bashpunën, e ke partner kryesor 3 vjetë dhe njofton 2 minuta para se të vendosësh. Për... Po e përsëris kjo, s'ka të bëj vetëm me mandatin, s'ka të bëj vetëm me koalicionin, s'ka të bëj me raportet. Për ata unë po ju pysë si do t'i zinë dhe me ka. Për ta them kështu, ma si për dënë, se për më qëtë, për vje këtë që sërë Zoti Mustafa, jo jamon, nuk e qenë pjesë. Sjana ta jamon. Nuk e qenë pjesë.
un po flas për faktet. Çe faktet? E votuat nacionin më as vota sa pa thamon e njoftuat partnerin 2-3 minuta para se të deklarosh. Këto janë faktet. Ata them kështu, 7 ditë përpara spokut mocionit, mos e përdonim me ditë në darkë ku kemi qenë agent veliu, po i përmend me emër, do të jazil, apo më dëgjoj. Si intereson për e man diet me sipër për të them kështu. Intereson për bisedat që bën darkë. Jo, ka qenë zyrtare, u skam ndër me tan kafe me pi kafe. Nuk intereson për ato. Faktet janë këto që po thamon. Që i kemi thonë publikisht po them. A dalim me marrëveshje shkon më cian. Mos na detyroni me shkon më cian. Po pra, mjërë vizatu, po pra, po jo, pra, jo për para. Po pra, do të thotë, bëni marrëveshje me ne që të duket sikur s'po e shkeli marrëveshjen ose ne shkeli marrëveshjen vetë emocionin. Kjo është situata. Kjo është çfarë shikon unë kur i kam një ditë të fundit në kuvent që kanë shkelë marrëveshje se kanë shkelë, mos bëni hajgare. Ne s'kem dosh mirë reagimi. Votimi i emocionit kundër qeverisë së shkelë marrëveshjes ndërmjet PDK-s dhe LDK-s. Është shkelje e pikës 14 marrëveshjes politike bashkëpunimi. Thuaj që certifikata martesës kur e ka marrë dikush, kur e kërkon shkruazimin e ka shkelë certifikata. Jo, un po them që shkelon marrëveshja politike. Konstitutës është shkelë 14, 16. Nuk e kemi, se kemi reviduar marrëveshjen. Ne kemi tentuar me revidu, s'ka dorë jo, nga tjetër çka më bën. Jo, sepse ky ka qenë Chelsea. Nëse do na spiqë. Ky ka qenë Chelsea. Po të më të ke, po mos ket një Chelsea të tillë ose mos sakt një pengesë të tillë, nuk do të mund spaku qeveritë, partnerëve të ndaj sinës, do të mund funksiononin kur. Shikoni. Sepse interesat, jo, të cilat i ndajnë janë të mëdha. Jo, sa ke parti e dytë na kryeministin, funksionojmë çështë. Jo, na kryeministi për parti e dytë, po kjo se nuk duhet. Jo e keni problemin e kryeministrit. Ne kemi problemin e qeverisë të vendit. Po është vërtet. Ju thatë që s'keni patur vërejtje. Për bashkëpunimin, për funksionimin, jo personale, për punën e qeverisë. Po jo në vërejtje, për të skidi, ki po sondajë bashkë me më të 10% qytetarëve në paknoqën. Po komplet për sondajët e opozitës. Jo, a keni qenë të knoqër, partneri kryesor. Jo, ne me dinamikë, qemi kënë të knoqër, ja kemi thonë disa ere. Po pëse së ndikonit? Si më ndikon? Cilën fushë të shit kënaqur? Me zër me cilën fushë? 100.000 fusha. Për shembull. Ose shikoni. Për shembull, fusha që kanë 10 çipë zon. Për shembull. Do të thonë keni vërejtje për punën e ministrave të LDK-s. Jo, për shembull, nuk shkojmë, nuk kemi qenë mi vlerësu ministra të LDK-s. Atëherë, mfal ka qenë ministri. Për çfarë po flasim? Partner të koalicionit. Vërejtje për çfarë keni? Po përpiqem që t'ju kuptoj. Shikoj me logjikën e po e quaj të vendnumërimit, Partia Demokratike në cilën fushë kemi vendnumëruar? Unë mendoj gjitha fushat nëse pyet se vend. Cilën fushë kemi bërë sukses? Nominalisht në cilën? Tregoj me suksesin, ti tregoj dështimin që morëm vendin me zhvillim ekonomik 1.2 është mbi 4%. Cilën zhvillim ekonomik? Zhvillimin GDP. Shikoni bre, bruto produkt. Ata them një fjali. Unë nuk kam asnjë dilem, por duhet ta them me borxhet publike. Ne kemi borxhet më të ulta publike në rajon dhe më të ulta që ka patur Kosova ndonjëherë. Jo, më të ulta para se më mos çojë, jo, më të ulta si më të ulët dhe me kredit më të buta dhe më të favorshme. Me buxhetin më të madh. Pa borxhe. 400 milionë euro shtesë. Cilat janë ngjecjet? Çe ta them kështu. Ne kredit përgjegjësi të kredit mendojmë mi ndo bashkë. Nëse tani mi ndo përgjegjësi të kredit, ato i kemi votuar ne. Jo, ju thotë se keni vërejtje për punën e ministrave për resortin e LDK-s. Jo, nuk e thash LDK-s, mos. E that LDK-s. Se po, u kredit ministrave. Sosiam vetëm këtu. Shikoj këtë ministër, unë po ta them një, jo 400 milion, për cili do vendim që ka qenë, në ku vend do bu me neve, nuk o bu veç vetë. Beqar, në qeveri ju bu me neve. Unë nuk thash se kam vrejtja, thatë jo. Por unë po them, me dinamik kemi pas vrejtja dhe besej edhe ju, edhe qytetarë. Dinamik për qarë? Nëse merë me 1.2 dhe jem bi 4%, kjo është dinamik më të madhe në zdi, vendi me rritjen ekonomike më të madhe në rajon. Jo, brëti, shikoj. Jo, shikoj raportet e Bankës Botërore, fondet monetar ndërkombëtar. Mirë, ato, pëpse, që për mendoj që rritje ekonomike ke po vetë? Jo, rritja ekonomike është rezultati politikave qeverisë drejt për drejt, orientimit investimeve në bizneset private dhe është rritje ekonomike që i takon sektorit privat. Ska të bëjmë me fondet publike dhe kjo është e melurja. Jo, shikoni. Ska të bëjmë që do të thotë është e qëndrushme. Zoti Shala, unë besoj që në ekonomia dhe tjetë unë nuk morim shumë vesh, po duhet atë... To janë shifra. Edhe ne i takojmë ekonomisë, edhe ne i takojmë bizneset. Unë është shumë se 1.2. Po edhe një edhe jo. Edhe një kemi pas 4 disa herë. 3% kemi pas. Edhe 4.2. 3%. Po në rregull. Po. E gjetëm me 1.2, është mbi 4%. Po keni gjetë mas 6 muajve ngjecje. Ju përmendni me vitin e fundit. Shumë mirë, po është mbi 4%. Absolutisht bile në mendje që pozitive. Besoj që është rezultat dashti për bashkët. Është për bashkët. Është për bashkët. Po patjetër. Atëherë pse po ki
është rezultati politikave të qeverisë, sepse ju po thoni se keni vërejtje, nëse keni vërejtje, bisedojnë për vërejtje, dhe mungesat, dhe mungesat unë i pranoj. Zoti Shale, unë mendoj që mi dinamik, edhe u duhet të themi po ashtu, logjika e veprimeve në, edhe të qeverisë, dhe të parlamentin dinamik kanë ngecur. Dhe po ashtu, nuk kemi fu... Se simpononi dinamiku, nuk besoj që jo, spaku jo, nuk keni qenë pa funksion qeveri në Kosovës. Unë e di që ju keni qenë zëvendës kryeministër i vërtet. E di, jo jam i bindur, unë e di. Po, për nësë një rast, më në mend, nuk i kom dërhy në punën që ka bërë kryeministri. Lasë për ndërhyre, po për punë për bashkët, për partneritet, sëpse ju thatë që ne jemi përpjekur që të mëzdukëme që po funksionojmë si dy qeveri. Nëse ne nuk funksionojmë si dy qeveri, ose s'funksionojmë si dy qeveri, nuk mund flasim për ndërhyre së munges ndërhyre, po për partneritet. Ja, për partneritet, unë duhet them zëvendës këmisi ka qenë dikush ma shumë sionet, është për du me folio dhe ju e dini dhe une. Po, aja që ka është mërënsi është që unë që kuptova, ata që kom bërë punë, unë nuk e bipishman. Ne kemi qenë korrekt, unë e tash kemi hynë një gardë tjetër. Po duhet them që unë kam qenë disa herë, po e thu që unë nëse po marë të ponin me dalë, edhe kryeministit, edhe bashkëpunëtorëve ti, edhe ju i kom thonë, a mund të bëjmë një dinamik ma shpejt? Nuk po thëm që këshë mujtë me bo, me tentu me bo. Asë po thëm që jemi një pejgamerës, jezu që këshë mujtë me bo brënda ditë. Sot ajo dhe me qarë lidhët konkretisht. Dhe kemi bërë disa vendit. Sëpse është te për abstrakt, dinamik ma shpejt lidhër me qka. Në bisedu më për dy probleme deritani, që ju kërkoni dinamik tjetër, po s'keni zgjidhje. Jo, kemi zgjidhje, si jo. Për shanë, absolutisht një kemi zgjidhje për çdo gjë, kemi zgjidhje. Qfar dinamik e doni zhvillimin ekonomik të Kosovës. Qeveria është themelore sepse ndërton dhe implementon politika. Mos e krijoni iluzion, dëgjoni çfarë po thotë, unë po them mirësisht, ka pak përvojë qeverisje. Edhe i kam ndihmë ministrat para prak edhe të mi që kanë thënë 4%, 3%, 2%. 4% është se mbas institucioneve themelore ndërkombëtare. Po ta them ne, që qytetarët e Republikës së Kosovës me qeverisje ku kam qenë zëvendës kryeministër i parë, që një vit gati nuk janë të kënaqur. Dhe mu më vjekesh për mu masfor, jo për ju, vë për dikën tjetër. Tjetër dhe do të provohet me votën. Ne po bisedojmë për vlerësimin që keni ju si partneri ynë kryesor në qeveri. A është tjetër? A bën të jap 2-3 fjali për mas i përdojnë, që kemi taku me zonjën në landë. Hojti, edhe zotin Biden, ne ka përmend reformatizimin. Se si repetit ju, ju se keni bo. Kush? Kryeministri Republikës Kosovës. Nësë këshim vrejtje për ministra. Jo, ata ju ka përmtu. Së këshim vrejtje. Ku kam qenë edhe une. Së po ata ja me përmtime. Si mund të reformatohet, si mund të largohet një minister i mirë? A i ka kërku, dhe gjëni, atëherë me partner në tërkëmëtori paski, o desh mi thonë aty në jo. Një minut, në partner ju këshim ju. Ju këshim ju. Mund këtë patur garan në tërkëmëtar, po nësë qeverisim me partner në tërkëmëtar. Atër vej që e ka thonë partner? Jo, ne i marë parasysh. Shiko që e kemi thonë dërkim. I merë parasysh, po së qeveris, sepse vendos vetë dhe punan vetë. Unë për thëmë që ka pas guzim, shko këllit dhe kesë. Besoj që partner në tërkëmëtar e izgjedhin ministrat e PDK-s. Ju ka friksu balanceve në LDK, përndryshe kishë në tru, kryeministri. Cilave balance? Përndryshe ne i kemi thonë, në takim, zotë i kryeministri. Besoj që ju mund të interpretani situatët e LDK-s. Nuk besoj. Po se në ështëton. Nuk besoj. Po në ështëton. Zotit Bajden i është premtu, mbajnë men. Zotit Bajden, ku ka qenë kryeministri, unë, Zotit Hoxhaj, Vlora Dëmushi, i është premtu që do të bëjmë reformatizim në jave. Që do të thotë në rrimin e ministrave? Po, cilit ministrat? Cilit? A që të bëhet reformatim? A të e fështu. Unë e kemi thotë, Zotit Kryeministr, cilin do ministrat për dhe kësë prej me e të poshtë, bënë një veprim. Vlerëson dhe vendos. Vlerëson dhe vendos. Po nëse Biden e tjerë vinë dhe ndryshon ministrat e qeverisë Kosovës, unë se dip se jemi në atë. Jo, mos Biden e ma shumë se sa në mendojmë. Po një deshë mi thonë ju ati në takim. Unë se besoj që merë taj me punën time si ministri kulturës. Unë po të atëm o deshë mi thonë takim. Ma në mendë, zotë. Nëse po të të isha i lumëtur. Po të kisha atë vëmendje. Dhe në takim i ka thonë po. Thu ju në takim, shumë aljetë. Për qa? Për qka do? Bëhen masi vlerësohen.
Nëse kishte vërejtje për një sektor caktuar dhe për një ministr, do të thuhat këtë. A si di këto biseda dhe e di që kryeministri i Kosovës dhe njerëzit e LDK-s nuk funksionojnë kështu. Këtë e di. Jo, unë besoj që ju një shqiu që jeni kështë pro-amerikan. Jemi për së funksionojnë kështu, sepse pro-amerikan nuk do të thotë që të kërkosh që Amerikanit ndroj ministra. A di që ka do të thotë? Pro-amerikan. Pro-amerikan do të thotë mi thonë vërtetën si. Unë nuk... Pse se o thatë që do të votoni? Kush? Ju. Ne kemi thonë një kemi kontë gatë që me shtinë rëndite. Kanë? Mocionin. Shënë rëndite, jësë mund të shtinë, sepse mocionin ishte spaku formalisht e opozitës. Po si po mendoni? Mocionin, ne kemi thonë me LDK-n, edhe unë po e thëmë që kemi lutë për pare, nuk ka shku, kemi shku me mocion. Sko se kishim një marveshje, që ta kuptojmë? Keni vërejtje për qeverisim, bisedojmë dhe shohim. S'keni vërejtje pëse duket mocionin. Por nëse bisedojt e smerët vesh, asë një hapë nuk borë, qëka do të duke? Për qëka? Nëse s'ka probleme? Për qëka do kemë bisedu? Për qëka do, absolutisht. Edhe kemë bisedu takimit e mërëma. Dhe ju keni dhënë zidhe dhe si pranën të LDK-a? Ja, LDK-a është ka kemi dinamik më nga dole. Jo shtatuesi që ju po flisni për zgjedhjet, un po flas për punë. Jo, s'mund, është ka qenë logjike kësaj që zgjedhjet, zoti Shola. Kjo qeveri nuk ka pas dinamik, më shumë energji për më shumë. Logjika kësaj qeverie ka qenë që të punoj. Un kam si vjet buxhetin 65.1% më të lartë, nga 19 milionë në 33. Kjo i bie që duhet spaku 65% punë më shumë. Jo të rritë të imaginoj datën e zgjedhjeve. Nuk është kjo logjikë, se unë mendoj që e bëgjesh këmë ju e pa ju, nuk kam rëndësi. Jo, se si është e kështu? Shikoni, jo. Se si është e kështu? Se në 1933? Pse ishë ju nga LDK-a dhe e murë bëgjetin ma shumë? Jo, se kështë e ma shumë punë, dhe punë të vërtet. Punë ka, po s'kanë metë me 7 vite gjera, të shikoni. Po pra, me 7-8-10, po jatani. Bile në ndarën e bëgjetit, duhet të thema si për me një ndërvrejtit kryesore që kanë qenë tonët, dhe unë me pa qenë ministë e kësha dhënë tërheqja atë ditë, dhe ju e keni bisedu bashkë, nëse ki bëgjetit me 100 nene, ti bëjt 200 amandamente, unë isha shkun shpet. Se pëse kështë e probleme politike? A e di pëse? Probleme politike. Se e të në të mendo, bugjetit si pas vijo politike. Dhe unë për të themë një kategori kushtetuse ndarja e bugjetit. Ndarja drejtë e bugjetit. Oshë kategori kushtetuse. Ti nuk mund është mendoj bugjetit si pas preferenciën politike. Taksa pa mësë është dhe jakës. Shumir, nuk e di nëse një kryetar komune nga PDK-ja ka vrejtje për punën time. Ose nga akë. Unë du të themë, ju personalisht, jo. Për që është të bëgjeti... Ju personalisht, se ministrë? Që për të marë një shembol. Një shembol du të themë. Në rastin e komunës e Klinës, që ka folë me kryeministin direkt kryetari komunës, se unës kam qef me qitë për shpi, për qef mësim detyruve, ka qenë rruga qendrës kryesore. Dhe kam betur në bi 4 muj për një pjesë bëgjetit. Mi 4 mujë ka stagnu, ka folë me kryeministrin, ka folë unë me kryeministrin, ka folë me ministrin financa, ka qenë pak logika partijake, kur ka qenë pyetjet zoti Veleun, zoti Haziri, vetëm një shambull, së unë të premtoj që bugjeti 10 që kemi bërë, unë e di. Kjo do të thot që LDK-ja si partner së përfil të partnerin e saj? Nuk kemi qenë gjendim, mësë përna përfilnë, ne mi këmë partneri malë, ne mi këmë partneri malë, dhe rrugë lokalin në Gjilan, ose në Podijev, ku jo më të fuqishëm politikisht, 4 milion, s'ka zënë cilin rrugë. Apo jo mi kjartë. A e dini që ka do më thonë, mjallon një kryetari 4 milion me që ka donë? Unë një thash, nëse ka, më thoni një kryetar komunë, se ka vrejtje për balantët. Gjithë kryetar të komunë, dhe që kemi regullu në bugjet, bëhen me të PDK-s, edhe të AK-s, edhe vetë vendusës, gjithë, deri sa kemi regullu në kuvend. Kuvend, pas të kemi poqysh kemë dashtë. Kuvend, ju keni qenë pasio, pas të taj. Veç e keni po me sy që ka ndodhë, pas të kemi po në bugjetin. Pse? Simko partija ma e madhe, kemi pas vota mas shumë ti, dhe jo është të se kështë i kalu bugjeti, kështë qeveria dit. Dhe me thonë, ne kemi patur probleme themelore në gjithë mandatin. Që pëta thonë për bugjetin, vesh një fakt, e kumë lutë, shikoni, ministrin, ma sjetë si zavend së kryministrë që pëtu bugjetës, ma ka sjetë dhe i natën e fundit. Jesë të djenisë, unë e kom pas drastit. Po s'kësien po fuqi politike? Po s'kom konfrontusion, po qanë... Po si partneri malë, si partneri malë është ka që pa fuqishë? Jo, nuk ka që qani pa fuqishë. Atëherë, kur ka shku këveni qenë, ose s'keni qenë, sonë? Kur ka qenë këvend, pas të e kemi të regu. Për ndryshë e shikoni qeveri është mandatare, në këtë rast kryeministri është e që përgjesi. Më në men, mandatare është e. Kur mandatare, a i vendosë, edhe më një unanime, edhe mundet me nëllë vendimet, edhe mundet me qurë vendimet, kjo. Unë asë një vrejtje se këmë balonësin politikë me te. Por logika dinamikës, unë mendoj që ka pas një dinamikë matë modhe.
Edhe unë zdo të hita në personale. Edhe 100 vjetë, 100 poshtë zgjë dhe më bo, unë e punën që këmë bo personale. Edhe në do një dopsi që mund të kemë pasur nëse dikush, unë si qesë ato. Asë që këmë qitë me ato që kanë që maherët. Unë asë po kërkoj, asë po flasë për ato. Edhe unë po them kuptim politik. Flasë për funksionimin, sepse kjo në kuptonë së pari një raport politik, pastaj mund të shpjegohet në rrofshin e funksionimit. Konkret do është të rëndësishme, sepse nga rrofshin e funksionimit varen rezultate, që s'janë për qeverin, po për qytetarën. Unë nuk e bëj asë njëherë në planin, po e them këtë, por du të them, edhe ju keni qenë një kohë zëvendës kryeministri. Edhe unë du të them, roli zëvendës kryeministrit, është ma pak si një shefit kabinetit. Unë keni qenë pa fuqi? Unë e fuqin time, jo, unë e fuqin nuk kem kompërdu kërëti. Fuqin time kem përdu në kuvend. Shikoni, nuk kem dash konfrontim, pse? Unë isha dole një rrë që po konfrontuam qeveri. Raporti me kryeministin, kur e kem diskutu, unë si jam tip që i diskutu me nervoza, me shami, me fyrje, si jam tip që i qenë media me thonë kom të lashe, asë një punë se kom po. Kur i kem diskutu, kem ujtë më marrë vesh, po kanë shku disa gjallë me vështërsi, jo vetëm e PDK-në, në raport përgjithshëm. Por nuk ka qenë kjo esenca pëse kemi shku në zgjedhje. Esenca është gjendje përgjithshme. Ka qenë Kosova ndoshtë edhe ma keshë ndo njëre. Shpresa në këtë vend ka nevojë të ristartohet. Dhe ne po mendojmë, nuk e dija kemi mira ja, por ne kemi mendu, dhe jemi subjekti pa varën, kemi mendu që duhet shkojmë gjithë, absolutisht, po shkojmë gjithë. Në shkeles marveshës me partnerin kërësor? Jo, nuk e kemi shkeles fare marveshën, për kundra si, i kemi lut marveshën, kjo është sikur me lut. Kjo keni konstruktuar shkeles e marveshës, dhe kjo është... Jo, për kemi të fundi, i kemi thonë, s'përna bjeta mam, jeni po dojmë më qëtator. Pra, po s'konstruktuar të mocionin e për mjë tjetëri, të mbyllë, tërhiqësh, shtëfjesht. Unë po du të thëmë që marveshja ka qenë për më shku qëtator, kërkesa është e pasin qertë. Pse? Unë nuk e di pse më shku qëtator. Që t'jemi gati. Unë po thëmë që ka qenë e pasin qertë. Pse duhet me 11 qërshorë? Pse duhet me 27-orë? Jo, thashë që t'jemi gati, me 11 qërëshorë do t'jemi shumë apo gati se 7-orë. Pse s'kene politike, zot i shore, po me do ndryshe, jenë ndryshe. Cile s'kene politike? Krejt. Po pra, jeni krejt ndryshe, këto po thamë unë, është konstruksion. Ska të bëjmë me vrejtet për punën e qeveri, ska të bëjmë me vrejtet për raportet me partnerin e koalicionit, asë me kryeministrin, ka të bëjmë një konstruksion politik, i cili e këthen skenën politikët Kosovës në një dësh, është LDK veç. Ashtu si është, tipike, autentike dhe gjithë tjërë, variacion njëri tjetërit. Shikoni, nuk e di në dy identitetet. Dhe dje, dhe unë besoj që këto e provën gjithë historia politike Kosovës, a jo e djeshmi është një provë, me votë, asë e ma shumë. Dhe unë me dhe që e mirë, profilizimi, ashtë është profilizim, sëpse një variacione. Kjo e bënd që duket ma shumë dhe dhe kërë. Kjo është favori ma. Shikoni, zotë i shala, dje përës me kumpo kuvendin, edhe kumpo preshtimi, zotit Hamiti, mojnë men, zotit Fatmir Regjepi, Adem Salihaj, edhe spedi zotit Beqiri. Unë nuk e një dhe kërë në vitën 90-ta, ose dhe kërë që përmëndon një variacionë ndryshme. Oshtë e drejtë e juja, edhe të një ndryshojnë. Konkurencën... Në bytët në ndjetë asë në s'kam patur këtë funksion LDK, jo, unë nuk është 18 vjetë që ataj për ju. Shumë mirë që së është ashtu, dhe shumë mirë që ata janë aty. Shikoni, për duhet thëmë që nuk e paraqit një identitet një LDK. Kush? Njerëzit të cilës sot thire në mën të LDK. Disa dje që ishën zashëm. Kush thire? Ju për... Disa, ta shtë përdu mi përmenë në të studi. Me votën e elektoratit LDK. E ta e në përfaqësues, kjo është paradoksale. Kjo e përfaqësues, mos me votu qeverinë vetë, mos me votu ligjit e veta. Po ju dhatë 35 vota kundër qeverisë ujdje. Nuk e kemi dhënë kundër qeverisë, ne kemi dhënë për me shku në zjedhje. 35. Ne kemi shku me më zjedhje. 35, kundër qeverisë. Ne funksionujem vendim politik e kanë respektu. Unë me dhe që s'ka ku gjatë keshë. Unë nuk po flasë kush nga jo përfaqësën PDK. Kjo ashtu e një, unë s'kam asë një dilemë. Unë nuk besej ashtu, nuk besej ashtu. Dhe më thonë ju keni njerës që si janë PDK-së? Ja, asë për ju nuk besej ashtu, absolutisht. Por
Kjo do thotë që përfaqësuesit tonë ndëtuit janë pa votë aty. Jo, unë më duhet. Janë me votë, janë zgjedhur. Po, me votë janë, po me votë të ndryshme nga ana juaj dhe nga jonë. Me votën e elektoratit LDK-s dhe të PDK-s. Nuk e di tash për arsye identitetin LDK-s, nuk tash me votë përfaqësues. Po shikoni përfaqësimi është i lloj bashkë. Në momentin e caktuar, po çka duhet të them? Unë po ta them me fakte të njohura. Në momentin kur vendos një parti politike me kriju marrëveshje për me vullnet, kur vendos me dalë, edhe në kuptim juridik, kur kontrata, konsiderot që është e dëmshme. Për një në partë, po unë për kërkoj arsyet, argumentin, në në asë sparit kuptoj. Jo kem vizatu, zoti Shala, jo kem vizatu. Jo kem të regun të avullin. Mëse vizatoni, thujeni, që ta kuptoj unë. Jo kem 20.000 herë, jo kem i thonë. Dhe nuk e kem pas, asë dalim e një. Sjemina, asë kem dosh mjë, asë përdojmë cëtë. E keni problem që kryeministri ishte i LDK-s, që së funksionën të qeveria, që duhet tjetë i PDK-s, e tjerë cila është? Unë kërë i këmë dëgju dje, disa duke fuallë aty, unë këmë mendu pëse kemi nëjë me ta dhere dje. Shikon, të me thonë ka qenë... E që farë menduat kur deputetet të uj me përjashtim një abstenime votu në kunder qeverisë? Ju keni fuallë pa e votu. Mirë, po akti. Po e ke qenë vendim politik që kemë tërgu ma herët. Pas i filloj sa unë. Spaku një javë i kemi thonë njërëve që të shkujmë. Nëse shkujmë i marveshë, shkujmë i mëcjan. E dhe me ndekur gjatë kje që s'ka. Absolutisht. Edhe ju këtjeni në qeveri. Unë po kërkoj arsyet, ke që e mirë që është tjetër. 2010 kemi marrë prej medjave, kemi marrë informatë që ka dole dhe kja. Bile disa ministri keni lënë dhe pasave nësë ministra. Asë një dhëndim se kemë pasë. Po e në regullë, s'ka dhe një ma shumë. S'ka masë një dhërim, nuk besoj jo s'paku këto e deni. Edhe unë e kësha pytë vetën. Unë po përpishëm të kuptoj, sepse po jo thamë, fakte është që nësë jemi bashkë dhe kësë përbën për farë problemi. Asë për një. Jo jo për askën. Se thamë se ti patakimi, po përpishëm të shpjegoj. Problemi është i raporteve. Sepse edhe shkruhen edhe shkruhen, po ka mirë besim dhe ka korekci. Dhe në këtë po kërkoj, sepse kështë themeli i bashkëpunimit, dalimet politike mbeten dhe është themelore që ti ruim ato dalime. Unë për të them që... Korekci du të ketë. Unë për të them që për korekci është mirë se cilë prej të jetjet me pytë për korekcin tonë. Prej me jetë e poshtë. Se cilë? Se cilë më pytë, në LDK, që ka qenë qeveri, nga kryeministri, deri te vëzicit, pytë për korekci. Jo, duhet të them, nëse mërë, edhe korekci politike, edhe për raporte politike, absolutisht, edhe gjona që si kemë mëndu, mëndelë dhe ka kanë edhe, ne si kemë përkra. Nuk ka qenë logika që duhet kretë për dëkeme që në aty ose kretë dhe dëke. Së është jo korekci, jo? Unë mëndaj... A mundemi që regjia për më bëndë, që ka kalu një orë... Ne kemi qenë aksionarë, s'kemi qenë argatë. Pas ka qenë debati më dinamikë së punë e qeverisë. Ka qenë, pra gjyze njerëzit me që... Debatin. Ja, unë e ata në e prunë të tjesë, me ty kësha qefë në fërë, ata në e vishën të tjesë e dukesë. Mirë, shkojmë. Unë e dhe sonte, ta shpëta atëm shumë hapën, unë e ka nga viti 2014, kom vendos që asë njëhes dhe dënë debat me dikan, vetë me gazetor, po. Edhe ka qenë raporti personal me ju që kom pranu. Nuk kom marrë dhe asë me konfrontu, asë kom marrë me shohë qeverin, përgjithsin edhe kredite që ka ndodhë qeverin Mustafa i moj edhe une. Asë një presje nuk ja heki. Edhe unë nuk jem tip që kur jem brenda një shpije, i marrë vishtë mirat si marrë përgjithsit. Dhe duhet them raportin kolegial, njërzor politik, edhe mrena për dhe kesu në këm dalime. Por që ka duhet them, qëndrimin publik, organizativ, vendimi politik, të një partije politike, kur vjen pytje, interesi vendit e porë dyta, për dhe kele dhe ke, unë një për dhe ke. Ajreden, me qëllojmë për e thëmë, Ajreden, sepse e di që e një kështu, unë për ju kërkoj që t'jeni konkret. Sepse e di që e një kështu. Mirë, të me që fjalli, po shkoj me reklama dhe këtë vjen e pytje dytë të bisedës. Këthejme në studio të dy bashkëbisedusit ankonë, që nëse kam bëhëm, vetëm fillim kam bëhë pytje, edhe natyrisht, pra që se rolin, shumicën e kohës, rolin të një kam marrë, kujtim Shala. Mirë, kujtim unë për të bëjë pytjen, pse e këni zjedhë shtatorin dhe a këni menduar që partit tjera, pra edhe partia demokratike, bashkimi i dy palë zjedheve dhe ato të përgjithshme edhe aty lokale nuk i konvenon dikuj tjetër. Jo, se është zjedhe, është një variant, për mundshëm. Vërtet kjo s'do duhet të shtrohej që të
kërkonim, që të kërkonim zgjidhje të kësaj natyre, po të presnim mandat, përfundon të mandati kushtetues. Do të thonë qëllimi ynë, dhe duhet të thuhet dhe është normale, ka qenë që ne të vazhdojmë qeverisin deri në fund, që të vazhdojmë reformat, që të përpiqemi të realizojmë sa më shumë programin e punës qeverisë. Dhe pastaj varianti shtatorit tek ju, te Lidha Demokratike, si varianti zgjedhës. Shtatori, tetori, nëntori, cili do, por që do të thotë, si që thash, dhe në 2-3 raste të tjera, që të kemi kohë të mjaftueshme që përgatitemi. Tani ne do të kemi zgjedhjet politike, zgjedhjet kombëtare me 11 qershor, koha është shumë e shkurtër, janë të parakoshme, kanë pamundësuar ose kanë eliminuar edhe mundësinë një marrëveshje politike që zgjedhjet i përgatisim ngadalë, i përgatisim bashkë dhe me partitë tjera politike. As varianti shtatorit, as i nëntorit, as i cilit do muajs do të përjashtonte asnjë subjekt politik, por besoj është normale që për çështjet kësaj natyres, pari bisedohet me partnerin, aktual. Po që të tjetë qartë, kjo nuk është çështje cilën e kemi hapur ne, që do të thotë është çështje cilën e ka hapur Lidha Demokratike e Kosovës, për Partia Demokratike e Kosovës. Dhe kjo ka qenë një zgjidhje jona, cilën ne e kemi propozuar për këta arsye që po thamë. Asë njëherë se këni hapur çështjen e zgjedhjeve kur keni pas kriza të gazit Losjell? Jo, sa di unë jo. Sa di unë, jo. Sigur? Sa di unë jo, sepse unë vërtet kam ushtruar funksionin që kam patur dhe nga natyra unë nuk ndërtoj shumë raporte private. Besoj me Ajrendinin mund të kem patur biseda pak më të gjata dhe që jenë për te asaj që është funksionimi i qeverisë dhe për raportet politike, jo me diko tjetër, po sa di unë nuk është hapë. Mirë, zoti Kuqi, opozita... Edhe që të them ka qenë synim, themelori uni besoj edhe i PDK-s që ato situatat kalohen, më thonë që ai presion të kalohet dhe që të mos imponohen në zgjidhjen nga situatat e dhunshme të papërshtatshme çfarë kishim atë. Një dilemë që e lat pasqaruar zoti Kuqi, ju thatë që zoti Biden ka kërkuar reformatim qeverisë. Edhe në publike i keni dhënë shaja si duhet të bëhet reformatimi nëse nuk shkohet në zgjedhje. Pse ka ndodhur mungesa reformatimit e latë, nuk po thëmë fajsin, po e latë pa mundësin që kryeministri nuk ka dashë të bëjë veprime për arsyna që a i din. Tani jo po i bëni pyetjet e mija. Po jo se e kalu të shpetë që ti ke bëtë disa pyetje rrëvesh, pra ndaj nuk u sharumë. E mira që sonë të përmë bëni mu pyetje dhe mira, edhe në përse që do t'ju sharë edhe ju dhe opinionin. Por ajo pak përmë shako. E para duhet thëmë që në kohën e gazit, po e qënë kuvendin e Kosovës, kemi qenë njërë zakonisht solidar dy palët. Edhe nuk kemi dashë që të kryim presedonin e zgjedhjeve. Bile duhet thëmë që në asë një moment nuk e kemi fituar për shtypjen që duhet bëtë dhe një veprim se do të kryim të një presedon që pastaj kur do të mbeti në pozit, do të në qënë të zgjedhje vazhdimisht. Edhe mende që solidaritetin e kemi posë edhe në kuptimin e prezencës fizike dhe të qëndrimeve politike. Asë një stans nuk e kemi majtë vetë. Njëra pole po tjetër, por kemi qenë, në mendoj nuk ka qenë forcë për balë tjere, po ka qenë solidaritet dhe që ndryshmëri, në mendoj që kemi bo mirë. Edhe nesër, nëse e përdorim ne gazin, nuk o mirë asë kush më shku zgjedhje në një presion, së mendoj që presedani keqë për vendin. E dyta, ka qenë një bisedë edhe maherët që të shkuat me zgjedhje lokale dhe nacionale. Pse po e them këtë? Me fillimin e fushatës elektorale, me partnerët e koalicionit, kemi menduar që kur fillon fushata lokale e zgjedhjeve, fillon pjesa e parë nëntorës, nëndjetorë, balotazhi, pastaj zgjedhje të tjera, do të jetë atmosferë e zgjedhjeve, por për shkak të organizimeve teknike, edhe propozimi Lidhës Demokratike, pas propozimit tonë, ka qenë që të shkohet shtator para zgjedhjeve lokale. Edhe ky ka qenë një parafrim i qendrimit, dhe duhet të krejtë hidhnim, nëse do ta them, ka të bëjë me 2-3 muaj. Nuk ka të bëjmë me ndonjë veprim të afatit përfundimtar qeverisës apo tjetër. Ajo që e përmendëm me rastin e reformatizimit, edhe në vitin 2010, kemi pas një reformatizim të qeverisë, besoj ju kujtohet. Reformatizimi është si pretekst për më shku në zgjedhje. Me kriju një momentum, me kriju për shtypje. Edhe në 2010 për ndera ta që në reformatizu, asë një vrejtje nuk ka qenë.
ka qenë gati një lloj, po e them thojza, viktima tek taktizimit për një vazhdim matutje. Se për këtë zgjedhjeve të jashtëzakonshme, unë e di që nuk janë në rregull sikur zgjedhjet e rregullta. Se cili për nesh e dim. Por po ashtu e dim që kemi pas përvojë edhe në 2010-ën, veçanti 2014-ën në përvojë mirë. Edhe ne kemi nevojë që do tani ta krijojmë një ambient për zgjedhje fair, të lira, demokratike, pranimin e rezultateve të zgjedhjeve, ndërtimin e institucioneve sa më shpejt që është e mundur, dhe duhet besoj që e bëjmë këtë deri në korrekt. Ajo që ka duhet ta pranojmë në fakt, disa detyra që lidhen me, sidomos me liberalizimin e vizave, ka nevojë vendi ynë të jap përgjigje para fundit të vitit. Dhe unë pëtën publikisht për dhe kejnë, cilin do pozicion, që është dhe të ketë qëndrimin e njëjtë. Nuk levizim për disa qëndrime që jam interes nacional. Qështjet e reformatizimi, pëtën prapë, edhe kërkesa partnerve tonë, nuk ka qenë kërkesa individuale, me emra. Dhe ne kështu të ta kuptojmë. Se ata kur vinë me emrë, unë besoj që a i shkëm për qeveri, ma shpej se sa që vjenë me emrë. Por logika ime edhe qeverisë, ka qenë me kriju një momentum të një rifreskimi. Ne kemi bërë disa ndryshime në PDK, si rezultat edhe zhvendosjes të presidentit, si rezultat i disa ministrat që dikush o të rejk, dikush tjetër, por se cilin e kemi bërë në koordinim plot edhe me kryeministrin, pas taj prap ja kemi dhënë mandatin të bëjë një veprim, edhe po e përsëris, veprimi jënë ka qenë institucional. Deri ditën e mëram, edhe se të po e përsëriti, edhe pse jemi të qeveri ndërheqë apo në detyrë, deri ditën e mëram, ne dhe ta bëjmë sjellje institucionale, veprim institucional, pas ta në kuptim personal, besoj që... Po, ju sërdhët në ledhën e fundit qeveris. E mirë se ma bënë këtë pyjtja, ta e një përgjishë. Ju së pyjtje. Mirë shumë. A ta bëjë kështu, nuk ka orda së kërëministri, dhe a di pse, se ka qenë takime mua, në ambasadorin amerikan, ju... Ministrat e ledhën e kësë ishin atë, ishte një zëvëndës ministri, për Jo, sepse sërbet ju, dhe e anulloj. Jo, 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 kryeministri ka anullu. Më falit, ju s'keni s'pas informata. Shiko si ka qenë. Kryeministri Republikës Kosovës, kryetari kuvendit. Unë s'pas kam informata që kam qenë sallë, i keni ju që sishit. Po, unë kam qenë me kryeministrin. Ju sërdet. Unë kam qenë kohën, kur ke qenë t'in sallë, unë kam qenë me kryeministrin. Mledhet e qeveris, konvokohen 2 ditë për para. Dhe gjë, kryeministri e ka anullu mledhet. A i ka qenë takim momentalisht. Derisa jo ishit takim, ministrat e PDK-s nuk ishin qeveri. Pyete kryeministrin. Kjo është fakti. Kryeministri Republikës së Kosovës ka qenë me kryetarin e kuvendit, me ambasadorin amerikan, me mua, në takim edhe zonja Vlora Dumushi. Edhe bile Vlora ju ka thirrë, ka thonë shtyjnë, se po vazhdojnë... Po asni ministrë s'ka qenë atë, po jo, në takim. Po kryeministri qysh me shku në takim? Kryeministri tha presi. Ska qërë, shikoni, mos u mundoni me kesh përdorë në këtë rast. Jo, s'keni qenë në mledhe në qeveris. Këtë kryeministri atë e tregona. S'keni qenë mledhe, s'kom që apërës unë kam qenë aty dhe s'keni qenë jo asnja. Apo më dëgjën, kryeministri e ka në lumë mledhe. Po e si ju tha tërë ministrat të dhe kësë hajden. Po e se keni ditë ku kryeministri, unë e kom ditë ku emisim. Mledhe është konvokuar 2 ditë për para. Ta kem 8:30 minuta, bënë në mend. Kryeministri i Republikës Kosovës, Isa Mustafa, ka qenë takim deri në orën... Kjo i bje që ne të LDK-së e dinim ku është, ministrat e PDK-së e dinim. Shumë mirë. Po, dhe, është të vërtet. Shumë mirë. Që se pas këti që ka qenë? A keni di që ka qenë takim? Po, si jo. Por mbleve është e konvokuar, ministri ka thënë pres ne. E ku që ka shtim dhe? Pretën ministrat e LDK-së nuk kishtë... Ato mund të ashtu vetëm krye ministri. Po, ju sishit aty. Jo, se ka shtisë rezultat që si mi konë ne. Absolutisht. Po, pse sërdet? Po, ne jemi konë gjithë në zyre. Gjithë ministra? Unë kom qenë me kryeministrin, po. Gjithë ministra të takem? Gjithë. Jo, unë kom qenë takem. Pas këni mbajtër më ledhën e qeverisë, atër në takem paralelës. Jo, nuk shiko kujta, po do me formirë arrogante, unë kom garantoj që 90% nuk e ki ditë që ka ndodhë. Edhe jetu i bo pyjtje për mësë djetë LDK-së, me kërkës qarimit të ata, jetë une. Por që? Kryeministri ka qenë takim me mua dhe me kryetarin e kuvendit. A për shkak LDK-së nuk ishin ministrat aty? Jo, për që fa LDK-së. Ata e dini jo, se di unë, nuk për LDK-së pëse sërdan. Po jësë kini pas komunikim, ju një marrë vesh me Sokullin, me Vlorën, me shku më lje dhe po jo. Po lje mësë... Ju personalisht edhe gjithë antarë të qeverisë. Me ku... Po, është e vërtet, po që ne kemi orë në rarë, vazhdimisht, para një uvërë. Aty më ledhën e fundit, po thëmë kështë fakte. Kryeministri ka qenë... Ju personalisht keni qenë me kryeministrin, të tjerët ku? Po, pëse me shku në mledhje, po kryeministri. Kryeministri ka në luar më ledhën nga takimi. Pse ka në luar? O, është tjetër, jo, më thënë ju, s'fas një probleme, pranojt më thënë ju.
kryeministra kanë luajmë mbledhjen e qeverisë nga takimi. Po ministrat kanë qenë aty. Kemë logjikën mos më shku se ne kemi logjikën më shku dhe më thonë çka mendojmë. Shumë mirë. Apo jemi qort. Nëse kemi pas mos më shku me refuzu. Shumë mirë. Ne me padar diçka kemi shku mbledhje. As ka qenë, kjo ka qenë vetë tendencë me shfrytzu. Kryeministri i bile ka vazhduar hala takimi, edhe pas janë në luajmë mbledhje, ai doli jashtë, ende ka vazhduar takimi me kryeministrin. Un po them diçka tjetër. Ja, e përmend çështje shumë të rëndësishme që për herë të parë gjatë mocionit e kemi pas një parti politike e cila që është Lidha Demokratike, që është një dhe tjertë janë një loj por variacionet ndryshme. Paka shumë po mundohen me përfolë ato që the. Kjo i bie që në asnjë variant tash e tutje do të keni të vështirë të bashkëpunoni me Partinë Demokratike në pas zgjedhjeve, pra sy se zgjedhje do të kemi, apo me një parti e cila është pjesë e këtij variacioni. Jo, variacionet në nënkuptojnë një gjenezë politike që tjetë të sakta, e që po thonë ju së është interpretimi jemë. Me Partinë Demokratike të Kosovës do të kemi problem të bashkunojmë për shkakt cilës djeshme. E kam fjallën në nivele partneriteti që farë kemi qenë... Në kështu dhe Partia Demokratike mundet me thonë 2010 një këni lëshu të gjitha ministrit me ullën... Jo, e tha, po unë të nëmë po flasë për një situatë jetër në quja dhe të nëgjashme. Në zbojmë politikë të natit. A petë me dërë matematika... Së këtë bëjmë i natit, unë po flasë për një partneritet kësaj natyre që farë e kishëm, sepse ne po qeveris një mbashka, po ja. Kjo s'do thot që ne s'bashkunoj me Partinë Demokratike si një partije cila do tjetë opozita ashme ose qeveria ashme në dy pozicionet të ndryshme si përfacimet ndryshme njëra në qeveri dhe tjetra në opozit situata e djeshme ka skicuar këtë raport të ri pas këti raporti partneriteti rrëth tre vjeqar Nalite varianti atipik ju tha që kjo ka qenë koalicion atipik kjo i bie që me 2014 në këtë atipizëm ju keni gabuar që keni hy, apo e keni pas të domës doshme përshka kërëthonav që e ngriu? Jo, kjo atipizëm do të thot që s'ka qenë zedhje dhe atipizëm do të thot që kjo koalicion përbëj nga dy kundështarët kryesor thot që dalojnë shumë normalisht bashkëpunojnë po më mirë bashkëpunojnë kur janë kundështarë kur diferencohen, kur kanë dy pozicione e tjerë. Më dinë plike. Kjo është kjo paka shumë kështu e mendoj unë. Po shikoni, ne duhet të marim realiteti politik, se në kur merim e politiki, faktis mundë me njëru. Realiteti politik mund të prodhoj një situatë, dhe situatë që prodhoj një nuk i njërujnë faktit. Êshtë të vërtet që i pari dhe i dyti bëjnë gara, ku dënë botë, jë vetëm të ne, është të vërtet që i pari dhe i dyti janë pozit se i dyti lufton për me qeni pari ose kundrëta, por e që ka duhet të them është që në momentin e ndërtimit të një koalicioni, duhet të kemi parasysh dhe prioritetet që i kemë. Dhe në prioritetet, përveç profile politike, ideologike, këtu dhe unë jemi bindur, vjekesh të them këtë, por 90% të kryesive të partive politike nuk e kanë qarë shumë profilin politik, mundur me thonë gjatë majt, por unë e kemi. Unë për e them, nështë ju personalisht për punë, për e them si pari. Jo, Lidha Demokratike Kosovës e ka, është antare Partisë Populore Evropian, është profilizuare. Shikoni të them një punë, nuk ka mundësi vetëm vendin tërë, mësë për mështim me fulket, vendin tërë në për me qenë edhe majtist edhe fetar. Ska mundësi asë këndë? Shikoni, vetëm vendin tërë ka mundësi. Vetëm vendin tërë në bërë me thonë jem djathist edhe shkollimi në së shëndesi papare. Jo, është gabim elementar. Politika sociale kam gjitha qeveritë dhe të dykrat politikë edhe qendra. Problemi është që qendra dhe majta kanë politika sociale pak më të forta, skema më të forta. Unë duhet të thëmë, po më e forte që ke papare. Shikoni, më e forte, kur po thëmë më e forte, që kjo është ekstremi, fjallimit politike, profilizimi politik, unë e këmë thonë edhe marë dhe këmë bindin e plot, i bën mirë vendit me u profilizu skena. I bën mirë vendit, kur të zhvillojmë demokracinë, mos me popun numrash, që nga vitit 2001, dhe në vitin 2017, që e mësët, koalicionën në kënë vend kanë qenë numra, nuk kanë qenë profili politike. Merë 2002-ën, merë 2004-ën, merë 2007-ën, 2010-ën, apo 2010-ën, 2014-ën. Po kjo e provon ato që unë përquj atipizëm. Logika që ka dhe të... Kësë konstruksion politik. Por logika që ka është profilizimi skena. Dhe ju nëse mendoni që i keni krejt kunder, veç që ju një mirë, unë mendoj që duhet të keni një qësje. Jo, pëse i kemi krejt kunder nuk i bje që i kemi mirë. I kemi kunder,
kuptimin që janë të ndryshëm, si origjinë, si sjellje, si histori politike. Cili që janë një parti tjetër politiko i ndryshëm? Bile edhe disa që janë në brenda partive nuk janë krejt njëjtë. Unë nuk besoj që unë mund t'jem afër si profil ideologjik ose si sjellje politike me nismen së sa jo, apo jo? Është normale. Në momentet caktuar ndoshta jo tregu, ku më dit, njerëzit brenda ty në si gjenezë politike ose vërtet. Si gjenezë është krejt tjetër. Po si sjellje politike. Si profil, bindja politike, njeriu mundet me ndru kur që merr mendje. Prej anës të majt mund del djathtën, prej djathtës mund. Profili politik është mendim dhe sjellje, s'është më shumë se po flas për biografi të personave, po si më interesoj. Po më nisme kët. Unë po e them si gjenezë vërtet. Si profil politik, ku më dit? Njerëzit që ndryshojnë qendrimin politik. Si gjenezë, heq lidhjen demokratike të Kosovës, subjektet tjera, s'po ku subjektet parlamentare janë variacione. Jo, mendoj që Partia Demokratike është variacion. Janë tjera të variacione tuajt atëherë. Atëherë nuk e di, ata mund të përgjigjen për atë. Po unë mendoj që PDK ka identitetin e qartë. E kanë edhe ato si variacione. Po atëherë pra. S'është mungesë identiteti, ai por je variacion. Ata duhet më thirrë nëse mi variacioni as kujt. Ata duhet mi tjetër dhe mi pyta e një variacion dikujt apo. Jo, s'ke qaj pyta, unë po japë mendimin të emë. Për unë si nuk e japë i vlerësim për ata. Vila ta në momente të sakturje më ta është për se sa që duhet. Kemi arë në një pikë që do të flasim për zjedit. Po. Sa nga kë diskutim që po ndëgjojmë sot dhe ajo që ajmë lefi që doli ditën kur provotojmë mocioni, ka dalim serios, të më thanë... Në lefi i kujtë? Në lefi i deputetve në parlament. Ishte... Thëmë drejten mu dukë situate përbalushme. Jo, unë duhet i thëmë 2-3 serën. Situate përbalushme? Ne kemi qenë... A bëmë vetëm të jepë mendimin... Pa ka shumë standarde. Jo, shiko, ne kemi qenë përmbajshme dhe besë kemi bo mirë. Pse po thëmë këmë, unë personalisht. Unë e kuptej reagimin dhe unë të ta qyë ka qenë gati një lloj gjyqi shkurërzimit. E kuptej njerëzit që shprejnë pak nësi. Por disa variacionë, unë bendoj që... Ose egzim. Po, që të që tjetë. Por në momentin e caktur, kër njerive shprejnë një mlef, ma shumë të regon një dhëmëm se sa egzim. Jo, tjetëri që gëzohet. Jo, bra, absolutisht, unë bendoj shikon, ne nuk e kujtë, unë duhet të them një fakt. Ne veprimet tonë në politikë i marrë me maturi dhe nuk luajmë hazard, dhe dyta duhet them, kur kush të ka të garantu me suksesin që me thonë përgëzohëm se përshkojmë të dojtë. Po jo, nëse e sukses që me dhe gëzohësh, është... Disa që kanë full djemë kuvendin e Kosovës, unë jemi bindur, nuk jo nësë profilin që ne mi mësu me pandit dhe kënë. Edhe po ashtu duhet them, ne kemi qenë të kujdeshëm dhe besoj. Edhe disa një dy tonë që kanë full odeshmës me full fare, po për ndryshë përgjigje ke mujtë me idhonë si cilit. Po ditën po e përsëriti prapë. Deputetet e LDK-s falen sepse ne si jemi marrë vesh që të mos flasin, ju jeni marrë vesh. Flasin për atë punë janë atë... Jo, flet kush që adonë, ju thatë që kanë vëtuar kunder kryeministrit, po pra. Po, për shikoni, ata disa që folqin që kom po të dera e ishë president Fatmir Sejdiu, e që kanë rrut nesëm të pozicionin, e thëshin për trati për tjertë, ne historinë politike se cilit e adim në Kosovë. Se kuptova për që e këne tjo. Unë duhet të themë, unë bëse që përsharej nëse dërë. Mërënda sojtë. Mërënda dojtë, kur i kompat në ledhe këtë dje, jëmë befasu me fjallorin. Pse? Pse, më shikoni, unë me dhe që nuk i bën mirë skenës, fjallorin që lënë rolin e prokurorve. Për që e këne tjo? Asë mërë me detaje. Unë do t'japi publikisht përgjishin, së qëllit. Që të mund besedoj me ju, në do t'di për që për flesni. Që unë për të më shumë fjallu, unë besoj që nuk ka qenë qëndrim i Zotit Mustafa, i kryeministrit, i gjitha diskutime që kanë bëtë deputet e LDK-s. Jo, më rejasë një diskutime, është qëndrim i tyre. Nëse ka qenë qëndrim i LDK-s... Ata me ndojnë dhe flasin vetë dhe bëjnë shumë mirë që flasin vetë. Nëse ka qenë qëndrim i LDK-s, atëherë mund vjen kesh pëse atëherë... Qëndrim i deputetve, i së cilit? Shika, na deputet e dim që është ndezën ka pak, edhe e dim që është nalëm. Unë nuk e di. Qëndrimi dhe kesë kur është, shikoni. Unë nuk do rri këtu deri sa të shëmë rapa grillave. Unë mëndoj që qëndrimi, kur nuk e qëndrimi për dhe kesë, bëhe në menë, edhe ju. Unë për e kuptoj që ju, të dy bashkë e këni fjallin për fjallimin e deputetit që unë. A ishte ma jashpri. Tjera të kanë qënë dërë. A që ka o qëndrimi LDK-s të unë publikisht? Që ka o qëndrimi LDK-s? Qëndrimi LDK-s për punën e qeverisë, për koalicionin dhe për gjitha djej dha kryeministri, vendit, deputetet flasin ata që mendojnë edhe për LDK-në dhe për ju. Po, atërë mirë, por ne kemi qenë të kujdesë. Nëse se bëjnë që nuk e dipë se e në atë. Ne kemi qenë të kujdesë, me ofendu. Jo, unë po thëmë ata që mendojnë. Shikoni, ne kemi qenë të kujdesëm dhe dhe të jemi mirujtë skenën. Por po e thëmë një,
nuk jemi as që nuk dim, as që nuk mundu me fol, as që zgudzojmë. Por më ndoj që nuk i bën mirë skenës politike, këti ju endi, kur kujt me ofendu në shkallë të tila, me u akuzu në shkallë të tila, dhe duhet them, një konkurë... Kush kanë da akuzaj dhe përsa? A ke qenë salë? Po, dhe? Kush? A ke qenë i kujdesur në salë, po, që kanë fol? Po. Prej kryeministri që ka bën fjalimin e parë, po, e deri të shumica deputetve. Po. Për çfarë akuzoi kryeministri? Po nuk është korrekte. Kryeministri që emocioni bazohej mbi ngjecje dhe afera që s'kan bën me këtë mandat, që janë qeverive të kaluara. Ky është fakt. Ne po atëherë ne kur Shpend Ahmeti i ka qenë dosjet, ja kem panzon për të madhe. Edhe un po e them pra. Asnjë dosje s'ka. Logjika mbajnë mend. Logjika asnjë dosje s'ka. Për të Shpend Ahmeti, për të mu. Jo, për prokuroria ka thënë që nuk ka asnjë proces dasje dosje kundër kryeministrit. Shik, a bën të shpreh mendimin? Po. Nëse më dëgjon. Edhe unë po e them prapë, logjika politike për dëke dhe imi është kundërshtarën me qënë shpe, jo me qënë burg. Dhe gjithë zotë i e kujtim, po e them kështu, logjika është me qënë shpe, jo me qënë burg. Nëse ka dikush, këtë vend ka prokurori, që si besën tonë të qënë e udeksi, po nuk e logjike e mirë politike. Prokuroria thotë se s'ka dosje, LDK-ja s'ka pretendim as çon Kamburg. Nuk po e them. Shikoni, unë nuk po e them. Kur? Atëherë duhet me dal publikisht, më thonë që se politike jona më qen Gjenburg. Pse kush po çon Kamburg? Po ju duhet me dal publikisht, unë po e them publikisht LDK-ja ka politikë kundërshtore, politikë më qen shtëpi. Po. Dhe nuk merret as me dosje as me qen njerëzit. Po. Ju duhet ta keni të qartë. Nuk po them ju personalisht. Kush ju për ça? Ju besoj që nuk jeni të jetuar në Han. Nuk s'pe kuptoj. Atë ka armarë atje kur i këtë dëgjur dhe në kuvend të full? Për qa? Atë ka armarë, veç për të po jo, veç po jo të regu. Për qa? Atë ka armarë dhe s'ka armarë, për deputet tut, le dhe gësë. Po mu s'm vjen marë për ato që e thot tjetëri. Po? Nuk... Edhe që të përfaqësojnë. Po që tjeni... Pse atëherë keni nejtë me neve në qeveri? Tjeni... Ju keni thonë për dhe kërë është mirë veç me pas kryeministin tonë në? Jo, mëse, jo, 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 s'po ku jo e dini që ai ka qenë kryeministër i vërtet. Unë me pas bindjen. Unë me pas bindjen. Po. Për dikën. Po. Edhe më shpejt se mund të rriasti ditë. E keni fjalën për fjalimin e zotit Çuni. E për çfarë po flasim? Nuk folën me emra që janë prezente. E për çka atë? Unë po them për qendrimin të LDK-s. Po nëse s'ka emra, nëse s'flasim nominalisht, do si njohim situatat na kthehemi në përgojus. Jo, për çfarë po flasim? Jo, ju duhet më të jep përgojus, si kanë dëgjuar prej Kosovës. Po. Që ta të shoh përfaqësuesin tjetër. Të po, se ti për shoqësi të përfaqësoni LDK-n. Po. Që e para gjykata speciale. Po, o ishte në fjalor. Po. E dyta që këta po shkojnë e bën mocionin për shkak gjykate speciale. Kush e tha? Urno. Kush e tha? Kush e tha? Ty e përfshi. Sipas ka qenë sallat. Kush e tha? Sipas ka qenë sallat e rrugës. Kush? Ja e kuptoj telefonin. Do të thrasë, do shkruaj për këto. S'ka problem. Jo, jo, kush e tha se unë lexoj ato që e shkruani ju, po ne jemi këtu dhe po bisedojmë këtu. Ja, nuk i komentojmë në emrat e tij, unë jo. Emrat aty që drejtësia mund vendohet. Drejtësia mund vendohet, po drejtësia ndërkombëtare gjithmonë i gjen ata. O drejtësia mund vonohet të vjen, kjo është parem, po kjo nuk ka lidhje me atë që bën LDK-ja, se s'është punë e saj. Kur do? Ti e di kur flasin për rastet politike, pse po i përmendi? Kur shënohen për vjetor, pse po i përmendi? Gjeni ja, fajtor sepse një minutë, gjeni fajtor sepse ju keni ministrin e brendshëm. Nuk si ka punë qeverisë atë. Nuk flasin, kujtim. Po atë duhet të folas deputet. Se në punë qeverisë. Jam... Po çështje tjetër duhet as duhet. Atëherë qendrimi dikujt, përvoja dikujt, nëse keni fjalën për fjalimin e Zotit Çuni. Ka fjalën tiun absolutisht. Unë jam të fjalë se fjalimin ndërtuar mbi përvojën e tij. Nëse e të pronë se jo është çështje e tij. Zoti Shale, unë kam problem edhe qasje edhe më seriozisht kur fol LDK-ja, jo individ. Patjetër. Se më individ më gjatë sikun përzi kur kush nuk ka përzi. Mu më intereson ajo qendrimi LDK-s apo nuk ka? Cili? Cili do të qendrim që përzihet jashtë domenit politik. Prej fjalimit kryeministrit. Po. Edhe të tjerëve. Po. A është qendrimi LDK-s apo momental? Nëse është ekspedim momental, unë e marr këtë qartë. Por ti, jo, jo po pyesni për atë që e dini shumë mirë dhe e keni përvojë që LDK-ja ndërhyn për te mandatit që ka, dhe s'mund ndërhy. Unë po e them, nuk e di, nuk e di a mund ndërhyn as nuk e di. Nuk e di, nuk e di a mund. S'mund ndërhy. Unë vetëm më thon ne. E dini që s'mund ndërhy. Shikoj fjalimin me tilla, me bëmi ani skenës politike, kujto. Unë po të premtoj që bën hor. Ai fjalimi është
fakt, se pse u bë, nëse dërni, unë pranoj që të flasim për faktin. Jo, bro, nëse një dëmë qëndrime. Atër pse po flasim? Unë për du me thonë veqa qëndrim, se ju për thunë qëndrimi le të kesa sërë. Shti qëndrim, po përvoja e një, jesë një personi nuk është qëndrim, është përvoj. Jo, nuk është qëndrim, përvoj. Falaj të fornemet le të kesa, atër përfasu si le të kesa. Po është deputeti le të kesa, i zgjedhur me votë. I zgjedhur me votë. Atëherë deputetë po dekret që kanë deputet që kanë votuar zgjedhur me votë. S'na kanë vetë neva. A kështu do të ikë përgjegjësia? Për çfarë? Apo do të ikë përgjegjësia? Jo, jo, apo edhe një herë. Edhe një herë përgjegjësia. Ato që deputetët tonë na kanë votuar, s'na kanë pyetur. Po do kështu bëhet. S'është ky debati. S'është ky debati. S'është ky debati. S'ka të bëj. Çështja gjykatës speciale është për te LDK-s dhe për te ju, është për te Kosovë. Është instrument. Një minutë. Falë, është instrument politik, mos i vëdon vështirë me fjalë. Kush? Gjykatës speciale. Po thom është për te nesh. Jo, po jo. Pse? Ju e dini ç'është? Atëherë thuj njerëzve. Ju e dini ç'është? Atëherë kur të folin njerëz tuaj, po? Thoni nuk ka qendrim i LDK-s. Për ç'a? Kujtime e tretën Kosovë e tretën Fakti, qendrimi i PDK-s, i LDK-s, fakti është kë, që gjykata speciale është për te i fuqisë tonë. Së shta zgjedhje jone, asë LDK-s, asë juaja. Mirë, a bën ju... Kot ne i përmendim e votum, ne ju e votum, bashkë dështoj, nuk dështoj. Është për te dhe është pasoj e një faktit të vetëm, që ne s'kemi qenë të zëtë, që të trajtojmë dhe të denojmë krimet e supozuara. Kjo është. S'ka të bëj kjo me LDK-n. Jo, atëherë LDK-ja mos të përdor instrument politik. Se përdor si duhet gjatë, s'mund ta përdor. Atëherë do të thonë. S'mund ta përdor. Ju duhet të më thonë që ne. Unë po them që LDK-ja s'ka të bëj me atë çështje. Dhe nuk është se jo, në kuptimin që se reflekton kur far solidariteti lidhur me ta. Atëherë dikush në emër të LDK-s, i LDK-s për këtë, ju duhet të më thonë nuk ka qendrim LDK-s. Mirë, po nëse ni deputet i LDK-s, voton kundër kryeministrit të tij, si në emër të LDK-s? Edhe një herë, nëse keni fjalën për fjalimin e Zotit Çuni. Jo, më të fol për fjalën tinë asnjë. Me sa unë e kuptova. Ata. Me sa unë e kuptova. Është unë me të drejtë kuptova. Është rrëfim i nevojë një përvojë personale të ti. I njohje se ti. Asun, kaç ka? Kaç? Po për unë po them jë vetëm për të, se ti po e lidh vetëm me një fakt. Kret, nemi shikoni, nemi të jetu në Kosovë. A më pranën ju si përfaqësues të LDK-s? Po. Ky është pozicioni i LDK-s. Ska kur far solidariteti. Ani mirë, apo ska kur far mirë kuptimi për gjykatën speciale të LDK-s. Por ajo është një fakt. Për te fuqisë të LDK-s, PDK-s dhe gjithë neve bashkë. Ata që kanë shprehur mendimin e tillë nuk ka qendrimi i LDK-s? Qendrimi i LDK-s është apo thoni ata që nuk ka qendrimi i LDK-s? Po qendrimi i LDK-s është praktika e LDK-s në raport me atë proces. A keni vërejtje për sjelljen e LDK-s? Jo, un po them që ato qendrime. A keni vërejtje? Shikoni, ato qendrime që ne dimë këtë luajmë ne dikush me fojë. Jo. Nuk ka kur për loje. Po, absolutisht. A keni vrejtje? Unë du të them një. A është apo nuk ka qëndrim? Ju pyet një mu për qëfar dë. Po, nuk ka qëndrim. Qëndrimi që ka fol dikush, dje në kuvend, unë e kom me thënë, është qëndrim për të kësë është. Qëndrimi është fakti, dhe fakti është kjo, që gjykata speciale është për te i vullnetit se cilit në Kosovë. Nuk për lidhe ma, unë për thëmë është qëndrim i LDK-s qëndrimit e disat deputetve profesuzve tuj. Vesh kje për me të shëndrim. Kaç? Okej. Okay. Kush sa mendon dhe variacionet dhe përvojat personale janë diçka tjetër. Në raport me gjykatën speciale, që është një proces jashtëzakonisht i vështirë, LDK-ja nuk shfaq kur far mirë kuptimi, kur far solidariteti, dhe është për te i fuqisë së saj. Dhe ju e dini. Mi e tregoj edhe antarëve tuaj të gjithë të dinë. Okej. Okay. Se kush e pyeti LDK-n për punë? A vesh tregoj. Ai dy pyetje për po mund të bëjmë me knasi. Mirë, vazhdo. Përshëndetje, jam Gendret Murseli, student integrimi me vepronë në Kolegjin ISP. Pyetja ime është për ministren Shala. Ju e dini që në momentin që keni nënshkruar koalicionin me PDK-n ka pas paknaçi të madhe të një pjesë e madhe elektoratit të LDK-s. Tash, kjo paknaçi do thotë që ju po potencioni që ka pas një farëndarje të njëanshme, domethënë prishje njëanshme e koalicionit nga ana PDK-s. E përmend edhe batoni më ta mund të cilësohet si gabim. Nëse mund të cilësohet si gabim koalicioni, a do të ketë përgjegjësi, a do të reflektoj LDK-ja, a do të reflektojnë strukturat e LDK-s edhe në kandidatin e ardhshëm për kryeministër, sepse kjo po intereson elektoratit që kanë qenë dëshmuar. Faleminderit. Ato të përgjigjem? Po, veç edhe një pyetje pranojmë tani kush është kurdo. Mos ka më shumë pyetje.
Atar përshëndetje, jam Arber Rama, student i kolegjit ISPE. Pyetja ime shkon më shumë për të dy përfaqësuesit e partive politike. Atar zotri Kuçi. Pyetja ime është kjo. Këtë legjislaturë kemi pasën qeverinë me numrat më të mëdha në kuvend, domethënë i ka pasur 90 numra. Edhe nuk ka arrit me përfundu çështjen e demarkacionit. Nëse në zgjedhjet që po vijnë, dilni si parti e parë. Si fillim do ta keni probleme ndërtu koalicionin, e mandej a do ta keni një koalicion stabil që me pas mundësi me kalu demarkacionin. Faleminderit. Kjo bie që nuk ka koalicion me LDK-n më. Këto po do më thon, më mirë, në rregull. E pora unë me ditë. A do po urdhë atë po. Besoj që nuk mund të shpjegohet as të kërkohet si gabim ose jo, sepse unë e thash që ajo ishte zgjidhja dhe atipizmi koalicionit dhe i situatave cilat i kaluam në vitin 2014 shpjegon gjithçka. Është vërtet dhe e dukshme se ka patur pa kënaqësi, unë besoj që janë të i kaluar. Dhe unë pres që njerëzit e LDK-s, jo vetëm elektorati, po gjithë ata që lidhen për strukturat e LDK-s, tani do të jenë gati që racionalisht gjykojnë punën e LDK-s në koalicion dhe presë që përkrahja për LDK-n të determinohet nga rezultatet e punës së unë, sepse puna është konkrete, qoftë nga mungesat. Ndërkas që sa i takon kandidatit, është parim që njihet që kryetari një subjekti politik normalisht është kandidat për kryeministër. Kjo çështja 2014-s të themi që edhe në PDK nuk ka qenë ajo aplaudimi madh mi adhon partisë dytë kryeministrin. Po. Por mendoj që kemi marrë përgjegjësinë dhe mendoj që kemi bërë mirë se kemi pas variantën tjetër me shkollë zgjedhje. Po e zëm, edhe me pashkun zgjedhje jemi bindur që ka qenë situata më elektrizuar se sa që mund të jetë sot dukshëm. Në mendoj që kemi bërë mirë skenës, edhe pse mund ta kemi humbur ndonjë simpatinë të një vot aty këtu, por në momentet e caktuara unë mendoj që më shumë duhet kujdesem çka rezultati i fundit për qytetarët. Sa për këtë çështje se legjislaturës, është vërtet që kemi pasur koalicion të madh dhe unë besoj ndër më të madh që kemi mujt me pas. Ajo që është vërtet po ashtu duhet të themi që në momentet e caktuara nuk ka funksionuar plotni. Jo vetëm mira anës e tjetër, por s'ka funksionuar. Kemi pas moment që edhe me gjartë të një vota s'kemi të pimë ledhë. Jo vetëm për çështën e demarkacionit, dhe s'ka qenë ndjenjë mirë, kur e qenë një legjë ose diçka, dhe të shtëm ledhe e kuvendit për këtë. Pra që ka do të them, një zgjidhje do të japim demarkacionit. Unë po e them, jemi bindur, e di që mund të ketë nga njëherë ka dhe momente të caktuar strategji, edhe të njerëzit me shprehje ndjem që është edhe njerëzore ka dhe strategji më shprehje ndjem se ne sa më dallushëm që jemi në fushat zgjedhore mund të fitojmë më shumë dikun tjetër. Sa më të paraofert kemi pak më të lëshe për qendrimin, për demarkacionin, qendrimin politik, për çështjet e mëdha. PDK nuk i ndrën mbi bazën në opozitë apo në opozitë. Këtë kemi treguar më herët. Në 2006-ën kemi marrë pjesë në delegacion, e kemi votuar pa kandidat historik, kemi qenë opozitë, nëse gjithë e dim, e kemi dhëshur kushtetutën e Kosovës në hartim prej opozite, LDK e ka po të njëjtën gjatë 2011-2013, e kanë votuar marrëveshje në Brukselit. Unë jemi bindur që këto dy parti edhe kanë një ndërim të vogël kur e kanë, kur vjen interesi për bashkët nacional, në ta bëjmë zgjidhjen e përbashkët. Duket se funksionojmë më mirë kur jemi bashkë. Unë mendoj që funksionojmë për të mirën e vendit, ne çka kemi një logjikë, unë e them me bindje, logjika shtet formuese, unë besoj që dominon për asaj që mund të jetë rënuese. Nuk e kemi logjikën që vetëm për hir shumë herë kemi çupe. Që unë po them, është vërtet që në 2002-ën LDK e ka dhënë kryeministin partisë dytë. Po. Është vërtet që në 2014-ën PDK e ka dhënë partisë dytë. Në të dy rastet, unë mendoj që është bërë mirë. Edhe atë është tensionu situata në 2014-ën. Pra po e them, PDK do të provon me dalë para. Do të tenton me fitu besimin e qytetarëve. Po sjellje anarkike, sjellje të papërgjeshme, dëmtim procesin nacional nuk do të bëjmë. Pa marrë parasysh cilën pozicion do të kemi. Kjo atipizëm a do mbetet me mundësitë një bashkëpunimi për një qeveri të koalicionit të ardhëm, apo e keni nda menin që ky koalicion nuk ka kuptim pas tyre zgjedhjeve? Jo, situatat e javëve të fundit dhe sidomos e djeshmja e bën qartë që qeveria arshme do tjetë ose me LDK-n ose me PDK-n. Qeveria arshme do tjetë? Ose me LDK-n ose me PDK-n. Në më pa njërën për kjo. Pa njërën.
Mirë, zoti Kuçi, unë do të punojm shumë që më qenë në PDKN, pastaj unë besoj se do të diskutojmë edhe me të tjerët, por ne nuk i bëjmë vija PDKN, por them prap, cilën do pozicion që do të impozojë opozitë bashkëpunimin për interesat e vendit, do ta kemi, kushdo që fiton besimin qytetar në kuvend, qoftë partive shumic, qoftë partive jo shumic, për ne do të jetë partner. Do të mundohemi me rrujt skenën politike, mi mos gjithet fërë demokratike, mi ndërtu institucion sa ma shpejt, mi kry obligime tona. Ne i dhënim që mund të kemi në rrëktime sipër, që mund të jetë pjesë edhe proceseve, jemi bindo që përgjësia po e quaj vjen me fuqi. Ajo parti që është ma shumë e fuqishme politikisht, e fuqia në demokraci ma atët me vota, e ka dhe përgjësi. Jo, unë nuk thashtë se zbashkunojmë, është fjalla për partneritet qeverisës, a është është tjetër. Më thonë, unë qëndrimin po ja për ato, sepse besoj që batoni për ato po i interesuat. Bashkëpunimi është i domosdoshëm me të qithë, unë besoj që edhe gjatë këti mandati, gjatë këtyre viteve, ne ndoshta do duhet të ndonim që edhe me opozitën bashkëpunoni më shumë. Është i domosdoshëm. Edhe qështjën e konsenzusit, kërë këmë përmend, e di që konsenzusit, koptimi kushtetuse, kërë ki 80 vota, 2 tretët, kërë ki. Por në disa momente të caktuara, ndoshta ka pasë një moment që ke mund të jemi, se kjo logjika e numrave, ta kryen ka pak logjikën e veprimit nga njëherë me arrogancë, për në anën tjetër e kryen logjikën e veprimit të opozitës me veprimit tjera se me numre në pashpresë. Edhe më arrogantë. Dhe ata ju më arrogantë, për kanë shku dhe në destruktivitet. Edhe onë duhet thëmë, absolutisht nuk justifikoj asë një veprim që nuk o demokratin kuvendin në Kosovës. Kudo, për në veçanti në kuvend. Dhe edhe nesër, me qenë partneri koalicion me disa për tyre, edhe me qenë mishë personal, kur nga guaj e ime nuk dhërë me thonë keni bo mirë. Në thonë absolutisht të, edhe për dhe kemë me bo një veprim t'il, logika ime qka dhe tjetë, me kryu ambient të funksionimit demokratik, krej qka demokratike, qka ligjurë, kushtetuse, është e pranushme. Është e vërtet, fare, është e vërtet që duhet të mbrojmë interesin e vendit, jemi thirën për te. Interesi edhe qytetarë, interesi e dyta i partive respektive. Ne do të qesim peshorën, momente që fitojmë, do të jemi ma konstruktivë të skenën politike. Nuk do të sjellemi me prepotencë, s'kemi asë një hatrim. Absolutisht, asë me LDK-n, asë një përbuzi për punën e kaluar, edhe para elektoratit. Nuk do dalim me logjikën që ka dështu kjo ke fituna. Do dalim me logjikën që kemë punu bashkë. Po e përsëriti, vendimet kolektive të përbashta, edhe përgjësit, edhe kredit e kemë përbashta, individuali se cili ka veç e veç, por nuk e ka filozofi politike për dhe këja, me do të zhjede me thonë këta e në kontë këshi, këta e kanë dëmtu, nuk e bojmë atë, edhe në tarmën, dherën që e le kemi për cilin do të subjekt politik të vendit tonë. Nuk e kemi logike në konfrontimit. Mirë, këta pas kanë dherën që e ju për qeverisje pas një dherën mbyllun, po me gjitha të akini dherën hapër për dikët tjetër të opozitës në koalicion parazjedhore. Pesoj që do të bisedojmë pasit të marrim dhe të ledzojmë me kujtes rezultatën e zgjedhjeve. Rregullimi ynë kushtetuse determinant që duhet të ketë qeveri të aleancave, ndryshë është pa mundur. Jo, po mendoj, a do të ketë koalicion parazjedhore? A do të hinë LDK-ja ose PDK-ja me ndonjë parti që është Për PDK-në nuk e di. LDK-ja do të bisedoj me partner të quajtë të krahu djallë cilët janë me të vegjel dhe partner tradicional të LDK-s, po ashtu dhe me nismat me alternativat e reja. Ne mendojmë që do tjetë pak me dobishme nëse do t'ju hinë zgjedhjeve në një partneritet, po jo me kundërshtartëm dhe i politikë, qoftë të opozitës. Do thotë që orientim themelor janë partitë afërta me LDK-n, po që s'kanë qenë parti parlamentare në këtë mandat, këtë legislaturë. Këtë për LDK-ja e tjera të si janë për rrëtë, po e kuptova alternativa. Zoti Kuçi? Më përbëj shako, po thëmë që koalicion parazgjedhore me LDK-n nuk kemi. Nuk dhe t'jemi. Aje që ka dhe t'jetë, unë jemi bindur, i kemi dy qasje. Qasje e parë dhe ne kemi duke rruj strukturën, identitetin e PDK-s me partitë që kanë mund t'jenë maheret dhe mund t'jenë edhe tash pjesë e koalicionit. Qasje e dytë është prej divizis e skenis politike. Nëse skena politike do t'leviz pak ma shumë, nësë do t'jemi pasiv. Por aje që ka më rëndësi, PDK-a do t'jetë barëse e cilës do listë,
cili do koalicion, unë besoj që i bën mirë vendi që PDK do kemë mot më shumë se me të tjerë natyrisht janë pjesë e skenës, do t'i njërojmë, do t'jem pjesë, pastaj kur t'i marrim rezultatet, do t'ulim tavolinë dhe i shikojmë mundësitë. Faleminderit shumë që ishit në studio, faleminderit kujtim që një pjesë të punës time e morë sot, me ishte knatësi. Sepse ishit dhe përfasus. Po, e ju dy veqen po t'yti. Esenca është që përfasusit cilin po më qunë tash, dikur, më ga që jemë përfasusit ti. Jo, asë njëherë, si u pranoj se përfasus le dhe kësë. Kjo është asë njëherë. Me bashkëpunuk. Bashkëpunëtor është e tjetër. Ju përndirit shumë që ishit në studio, ishte knatësi.